Mirëdita, mirë se vini në Shqipëria Live, siç ndoqët edhe nga klipi hyrës, do të flasim për atë çka është diskutuar gjithsesi ditën e djeshme në çdo program politik. Dosja 500 fajshe e Berishës, megjithëse në fakt ditën e djeshme ish prokurori Eugen Beçi u përpoq të na shpjegonte se nuk bëhet fjalë për një dosje me 500 faqe, por realisht është një akuzë e përmbledhur në 500 faqe për të cilat akuzohet ish kryeministri Sali Berisha. Dhe ne do përpiqemi të kuptojmë më shumë sa i takon qoftë emrave të përmendur në atë akuzë të paraqitur ndaj Berishës, e po ashtu edhe detajeve të tjera. Do të kemi një panel me figura të ndryshme, qoftë specialistë të fushës së jurisprudencës, por po ashtu edhe mënyrën se si mund të ndikojë në fakt kjo dosje e Berishës, qoftë në deri diku ndasit në Partinë Demokratike, por po ashtu edhe në zgjedhjet e vitit 2025, nëse do të jetë kjo me një efekt bumerang dhe mund të jap më shumë vota dhe besueshmëri Berishës, duke e parë këtë si një duel mes tij dhe të padrejtës, siç e konsideron vetë ai, apo një pjesë e gjerë e Partisë Demokratike, apo do të jetë një vështirësi për të kaluar për Berishën dhe të gjithë grupimin që e ndjek nga pas, pra Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme. Me mua në studio është Pano Soko. Pano, faleminderit shumë për kohën. Flogert Muça, faleminderit shumë. Avokati Sajmir Visha na dëgjon në këtë moment. Avokat, mirëdita dhe faleminderit për kohën tuaj. Po. Mirëdita. Mirëdita. Për pak do të na bashkohen edhe figura të tjera sa i takon çështjes, por do doja fillimisht ta nisja me avokatin, duke marr shkas edhe nga profesioni juaj. Avokat, ditën e djeshme kudo kam lexuar e dëgjuar në ekrane emra që mund të përmenden atë dosje me 5 faqe, që nga ish politikan që mund të kem punuar me zotin Berisha e të tjerë me radhë. Do ju lutesha, për shkak të profesionit tuaj, nëse mund të na shpjegoni se çfarë keni arritur deri tani të kuptoni nga ajo akuzë dhe cilat mund të jenë pikat më kryesore. Atëre, në përfundim të hetimit, kur personi është person ndaj cili zhvillohen hetimet, organi akuzës që SPAK-u në rasti konkret i njofton personin në hetim mendimin marrjen cilësinë të pandehurit ose vendim në qofse është pushuar ose ndryshuar akuza gjatë hetimit. Në momenti që SPAK-u i komunikon vendimin e marrit në cilësin e të pandehurit, i jep dhe në mënyrë të përmerë mbledhur faktet për të cilën ai akuzohet dhe faktet për cilën e vën dieni. Nga ana tjetër, i pandehuri ose të pandehurit kanë dieni brënda 10 ditve ta kundështojnë të prokurori zhvillime të reja ose marrjen e provave të reja që prokurori nuk i ka pasur mundësi të i merrte. Por në qoftë se u mbet 10 ditori, atëre organi i akuzës, që është SPAK-u në rasti konkret, i ja drejton kërkesën gjykatë dhe kërkesa ndryshon nga vendimi i marrjes në të pandehur, sepse është një kërkesë tash pavarësisht se ka karakter administrativ procedural, por vendoset përpara gjyqtarit të seancës paraprake, i cili nuk është i njëjtë me gjyqtarin që ka caktuar masën e sigurimit. Jemi përpara një gjyqtarit të hetimit paraprak, ku parashtrohen një sër kërkesash dhe midis tyre mund të jetë dhe pushimi i çështjes, mund të jetë dhe zvendësimi i masës sigurimit, mund të jetë dhe kalimi i çështjes për gjykim, ku tash GKKO-ja gjykon me 3 gjyqtar. Në qoftë se ish kryeministri do të vendosi për gjykim shkurtuar, ai gjyqtari i seancës paraprake me një lë seancë më të afër, duke marrë dhe 2 gjyqtar. Në rast se nuk kërkon gjykim shkurtuar, atëherë çështja i kalon 3 gjyqtarëve të tjerë në bazë të shortit të hedhur në GKK. Pra, realisht, avokat, ju e shihni që është një çështje që do zgjas? Unë mendoj që nuk mund të kërkojnë avokatët e tij, se i ka avokat të inciliteti të lartë, që të kërkojnë gjykim të shkurtuar, por të kërkojnë gjykim të zakonshëm, që do të thotë që çdo provë do të nënshtrohet shqyrtimit gjyqësor, ku të gjitha provat përmet debatit do rimere dhe në seancë gjyqësore dhe provat e kërkuar nga i pandehuri dhe të gjithë personat që kanë deklaruar, do të deklarohen, sepse është ndryshe deklarus dhe ndryshe merë cilësin e dëshmitarit në nbetim. Janë dy pozita krejtë të kundërta, në qoftë se do të vinë për para gjukaci, trupi gjukus, ata do të marrin cilësin e dëshmitarit e do jenë në nbetim, kurse deri tani kanë qenë deklarus për para etusit, kurse ku shkon çështja për gjykim, do të jenë para trupit gjykues në betim dhe kur jenë në betim duhet të tregojnë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Unë e shikoj që çështja do zgjas edhe mbi një vit. Zgjat më shumë se një vit. Pa, jo masën e sigurim, po çështja.
Tani, nga eksperienca ime, kur nuk ka çështje që kalon nëpërmjet gjykimit të shkurtuar, që do 1 muaj deri në 3 muaj, çështjet me gjykim të zakonshëm dhe kaq të ndjeshme mund të vënë deri në 1 vit, pse jo dhe 2, bashkë me gjykatën e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në atë që kemi mundur, se ne nuk kemi ekspert, dhe unë nuk dua ta vë në pikpyetje faktin që ju keni lexuar apo dëgjuar se çfarë flitet për ato 500 faqe. Sqarojmë fillimisht se çfarë përmbajnë 500 faqet, pra dosja është e gjitha një përmbledhje e akuzës. Atëre. Po. Është në mënyrë kronologjike rezultati i hetimit. Rezultati i hetimit përmbledhet në disa fakte ku jepen, nuk është kërkesa për gjykim. Kërkesa për gjykim është tjetër dhe vendimi njoftimit të akuzës është tjetër. Vendimi njoftimit të akuzës të vë për para faktit ku i pandehuri ka 10 ditë afat për të thënë prekurorit që duhet të marrë 1, 2, 3, 4 prova ose mund të jetë në një cilësim juridik vepra përveç faktit që i ka dhënë prekurori i spakut këti fakti. Pra, ndryshe është vendimi ku në 500 faqe ndryshon në thelbë ato fakte të cilat janë marrë gjatë hetimit para prage dhe prandaj është lënë një afat 10 ditor ku prokurori në përmjet kërkesë për gjykim do i pashtroj gjyqtarit së seancës para prage të gjitha akte që a i kërkon për të provuar një akuzë. Avokat, shiko, dëgjova ditën e djeshme, gazetarë të ndryshëm, po konkretisht dëgjova Anila Hoxhën te Top Story, e cila tha që në këtë akuzë 500 faqe përmenden edhe emra të ish-ministrave apo deputetëve që mund të kenë punuar aso kohë në atë qeveri. Çfarë ndikimi kanë ata në çështje? A mund të ketë ndikim, ndoshta mund të merren jo vetëm po. Atëre, rreth i personave për të cilën ky fakt përbën vepër penale tashmë është i mbyllur. Nuk mund të kemi një rreth subjektesh aktualisht me ish kryeministrin dhe një rreth të na vi më vonë, në qoftë se SPAK-u do të kishte inicie të veprimeve të kundërlishme të personave që përmenden aty, me njerë do të kishte marrë të pandehur. Nuk ka më të pandehur për këtë fakt që përbën vepër penale, pasi mund të ketë lidhje. Dhe unë nuk kam arritur të kuptoj në qoftë se kemi veprime individuale të ish kryeministrit, apo kemi vendime të këshillit ministrë. Në qoftë se kemi një vendim kolegial, atëre ky kryeministri jonë do ishe marrë 100 herë në përgjegjësi penale me VKM. VKM-ja tregon që është veprim kolegial. Kur iku zvës kryeministri, ikën ministrat, është përbëra i avokat vendim kolegial që ne i temi vendim këshillit ministrave. Të lutem, se nuk dua të të marrë shumë ko, po ju bëj një pyetje tetë naive dhe mësoni ju nëse unë kam kuptuar gabim, se e bëj dhe pra ta që në ndjekin të akend thjesht kuptojnë për qëfar akuzohet realisht. Ka marrë një vendim, por nga ky vendimi marri, qeverisa aso kohë, nuk është se ka përfituar vetëm, po themi, dhëndri në këtë rast, po ka përfituar kushdo shqiptar që mund të ke dashur aso kohë të ndjek të njëtat hapa që ka ndjekur dhëndria. Mund të provohet që e ka bërë vetëm për përfitim të dhëndrit? Më thuaj. Nuk ka përgjegjësi penale një vendim kolegjal. Këtë ja u them unë sot edhe kur të mbaroj çështja mbas 2 vjetësh. Ish kryeministri mund të akuzosh për 1 milion gjëra të tjera, po për veprime kolegjale asnjëherë përveç se politike nuk mund të jenë. Nuk mund t'i thuash tjetrit pse ke nënshkruar fa ose me njërë atë. Nuk është hetim ky. Hetimi është nga veprimet konkrete të Sali Berishës, qëfar pasoje ka ardhur, jo se ka firmosur një VKM, VKM-ja është i rezultat i një veprimi kolegjal, kur s'ka për të marrë fajsi, edhe shkallë e parë dhe shkallë e dytë mund t'i japi fajsi, po gjykata ndërkombëtare dhe legislacioni jon nuk e një këshillin e ministrave si person fizik, si person juridik, po mund të ketë përgjegjësi penale, po në rasti konkret nuk ma merr mendje që ish kryeministri pse ka firmosur një VKM pavarësisht pasojës se është dhëndri, është djali e tjera tjera, ku vin pasoja. Por nga veprimi i këtij do të thotë është veprim institucional. Veprimi institucional për të firmosur një dokument nuk merresh kur në përgjegjësi penale. Sepse firma që jetë si këshillë ministrave apo si presidenti i Republikës në një dekret janë veprime institucionale, jo të individit që mund të jetë subjekt i veprës penale.
E qartë. Avokat, të lutem, vetëm qëndro dhe pak me ne dhe do të të përshëndesë unë sepse e di që duhet të lëvizësh për pak minuta. Franci Nuraj na dëgjon, është jurist në Partinë Demokratike. Franci, nuk disa mundet të dëgjoje nga biseda që kisha me zotin Vishaj më herët, po jam kurioze në fakt të të pyes për mënyrën se si e shetiv i ushmërinë gjithçkaje pasi e njohur me 500 faqet e akuzës. Po, faleminderit për ftesën. Arrita të ndjek një pjesë të bisedës që zhvilluat dhe me kolegun Vishaj. Ne i qëndrojmë asaj që është thënë dhe është thënë publikisht që kjo dosje është një dosje e montuar nga të gjitha anët. Asnjë provë, asnjë fakt nuk vërteton asnjë akuzë konkrete ndaj zotit Berisha. Ka ngritur një akuzë prokuroria posaçëm Spaku dhe tashmë po kërkojnë provat dhe po mundohen të gjejnë elementë që ndoshta nuk kanë as lidhje me njëra tjetrën, po thjesht janë mbushur faqet, ato 500 faqet e famshme që thoni ju, të cilat nuk... Po, të dëgjojmë. Po. Ndjes. Të cilat këto faqe nuk kanë as një lidhje logjike njëra me tjetrën. Ky është qëndrimi që kemi ne. E them edhe me fjalë më të thjeshta, kur duke marr shkas dhe nga ajo që tha kolegu më përpara lidhur me vendimet kolegjale. Është marr vendim nga Këshilli i Ministrave për të çuar një projekt ligj në kuvendin e Shqipërisë, në lidhje me pronat, po themi. Është kuvendi i Shqipërisë më pas e ka miratuar me ligj. Pra është një ligj i cili ka shërbyer mbi 450.000 qytetarëve shqiptar, janë mbi 450.000 shtetas në Shqipëri. Të po them pra, cila është akuza konkrete që mund të tregoj që ka, po themi, ose që pretendon Spaku se ka lidhur me një favorizim që mund të jetë bërë dhëndrit të zotit Berisha? Kjo është pyetja. Po si mund të jetë një favorizim dhe një individi ndërkohë që bëhet me ligje pare punës, është marrë një VKM nga Këshilli i Ministrave në formë kolegialiteti, më pas është miratuar në kuvendin e Shqipërisë dhe kanë votuar shumica deputetëve, ka hyrë në fuqi, është ratifikuar, askush nuk e ka kontestuar në gjykatë kushtetuese një gjë të tillë, dhe më pas ky ligj ka hyrë në fuqi dhe kanë përdorur me qindra mijëra shqiptarë që kanë përfituar pronat nëpërmjet këtij ligji. Pra nuk kemi të bëjmë me një akt individual sikundër kjo qeveri e sotme. Edi Ramës ka marrë me dhjetra akte në mënyrë individuale për njerëz të caktuar, me emër, me mbiemër, ja marr VKM ndaj shoqërive të caktuara, qoftë edhe një televizioni për shkakun që ka përfituar 4000 metra katror në atë zonë ku ndodhet pranë kompleksit Partizani, me 4 VKM të personalizuara. Por ka dhe ligje tjera që janë personalizuara dhe janë marrë ndaj nga kjo qeveri, për shembull ligji për teatrin, që ishte ligje i personalizuar. Një sekond, më qëndro këtu tani, tek pjesa që, se këtë arrita kuptoj. Shumë mirë. Do janë ati individuale që do më thonë i shërbej një individi apo një kompanije. Kuse ajo ka ndodhur, s'ka lidhje fare me këtë rast. Është një ligj që i kanë përfituar me qindra qytetarë tjerë në Shqipëri. Okej, duata dëgjoj pak zotin Vishaj për para se ta falenderoj. Deri tani, nga ajo që arrim të kuptojmë avokat, është që do duhet të provohet fakti që ka pasur një favorizim nga ana e asokoj, kryeministrit për dhëndrin e ti. Në ato 500 faqe, a mund të provohet diçka e tillë në gjykimin tuaj, apo do duhet ndoshta element të tjerë të shtuar, ndoshta seancat gjyqësore mund të shfaqin diçka të re? Më thuaj ti si e sheh. Edhe njëherë, vepra penale e korrupsionit duhet që është si puna, ne kemi pasur shumë kollaj për para, marje mitës, rushfeti, a i që jep, a i që merë. Në rasi konkret, nuk ka, në rasi konkret, mund të ngresh akuza sa të duash, por organin konstitucional që është VKM-ja nuk mund të agodasës, sepse është kolegjal, edhe një person duhet qoftë kryeministri, apo zvës kryeministri për të nënshkruar, edhe nënshkrimi një VKM-s nuk sjell pasoj në korupcionin aktiv apo pasiv, duhem veprime konkrete që të kërkosh dhe të marrësh. Nuk ma merë mëndja tani që të favorizohet një pjestari familjes. Nuk është veprim konkret ndryshimi i ligjit të sporteve për shembull? Jo, pra, nuk ka lidhje me emër ligji. Ligji nuk ka lidhje me emër. Është për të gjithë, është një vendim kolegjal që i shërben shumë ambjendeve sportive. Nuk bëhet fjalë aty për interesat për tokën që do ndërtohet, që është Partizani e tjera tjera. Tu bëhet fjalë që ndikimi që ka bërë kryeministri me firmën e ti ka qenë unanim, apo ka qenë i personalizuar, që të jetë subjekti veprës penale. Që të jetë subjekti veprës penale, duhet të jesh
o një person mbi 18 vjeç, po një person, ose mund të jesh person juridik që mund të vesh. Në rasti konkret, deri tani mund të ngarkosh me 100 përgjegjësira të tjera kryeministrin, po me një vendim kolegjal nuk mund të japësh barën e provës, sepse kështu tek neve jemi akoma në sistem, të lutem, jemi në akoma në sistem inkuzator, jo akuzator. Ne të ndalojmë, ne të marrim të pandehur, pasaj luftojmë për provën, apo të arrestojmë, pasaj ne kërkojmë për provën. Jo, kemi vende fqinje, Italia, Belgjika, Holanda, që do t'i duhet 2-3 vite, 4 vite e tim, për të vajtur, për të vendosur për marrjen e pandehur, apo për çuar në gjyq. Kurse tek neve vazhdojmë me politikën e fashme, çdo partia bën populli dhe çdo populli bën partia. Mirë, do të doja fakta përshëndesja dhe zotin Ilir Demalia, gazetar që po na dëgjon, dhe zotin Dashamir Shehi, i cili gjithashtu është duke na dëgjuar. Të pash duke buzqeshur gjithkohon Demalia, pse? Po çfarë mos buzqeshësh me këto, se me këta të merre seriozisht mos se turpshme. Turpi i ka kalu kufit e turpit. Dhe më thënë, ne dim shumë mirë, të gjithë, që gjatë ti 30 vjeçari, është bërë një korrupsion i papar dhe kjo të regohet me gjithë pasurit që kanë politikanët e gjithë taj periudës që nga 92-shin. Nuk mund të justifikojnë do të pasurit zonë. Tjetra është, përsa i përket Berisha, Berisha duhet justifikojnë, jo vetëm pronat, sepse unë e kam thënë që në fillim që kjo çështja e klubit Partizani është si kafe të nëzmija hoxës. Para atyre gjërave që ne i dim de facto dhe jemi dëshmitarë sa historie 30 vjeçare. Mirë, mirë, po. Përsa i përket klubit... Demalia, i ti me qëndrota e është dëgjove, nëse këndë një komend se duhet të përshëndes avokatin të, jo, të largohet, po. Jo, një minut. Përsa i përket çështjes Partizani, aty kemi dhe zotin Dashteu, një Tiranat dem baba dem autokton. Dhe ajo pron ka qene dherë nga italian për të bërë fusha aviacionet e garnizonet u sharak. Dhe Italia nuk vjet të t'i vjet dhe këta. Po i merte me dokumenta dhe i kishte me shpërblim me gjithë shpërnësimin që i bënde. Dhe një pron e shpërnësuar dhe e bler nga shteti italian, mbas luftës i takon të shtetin shqiptar. Ta shetin pytja, ku janë këto dokumenta? Ku është shpërnësimi i bërë nga regjimi komunist për pronën e familjes këtyre që janë në teritor. Pra, që këtu fillon e para? Pasaj se, përsa i përket abuzimeve dhe pronën... Vetëm një sekundë, Demalia, se duhet ta përshëndes Vishajn. Vishajn, faleminderit, se ti që duhet i kësh, po. Po jo, po, një sekundë, ta bëjmë dhe këtë. A, okej, okej. Pronarja mund, një sekundë, pronarja mund, pronarës dërshio në tjeron, unë për vete, e dishtu mirë dërshio, nuk ka morë një centimetr katëror. Një centimetër, sepse nuk ma japin. Sepse është e blokume, të oka me ndërtimet gjatë regjimit komunit. Që Tiranësit dhe kam pas dhejme me gjak me Napoleona Fiori. Pra mos në boni budale me këta avokat, që për 5 let, edhe është gjëtyre aty në atë të bëjnë, po Berisha nuk është asë i burgosur i ndërgjegjës, po është një familja hajdutës. Dhe se, po të hysh se dhe, është një familje që ka vjetë në njërë sistematike, pronat ka abuzu me pronat me klientelet e ti. Lusë shkëgjësi avokatit kjo, Demalia. Asu si shpëndo dhe sot. Mos të bëjmë për budale. Nuk kemi që bëjmë, po do të vijë dita që do të bëhet një gjo dhe këto do të paguin me kohë këtë që po bëjmë. Nuk e di për këj kishte zotria okay. Këto kërcënime, po. Ajo që desha të themë, Leoni, po bëjmë... Ta këtë të këtë të këtë të këtë të këtë të këtë të Mirë, kujdes me ofendimet. Mos u acaro, Demalia, ta dëgjojmë Francis se... Po mirë, tani Francis është profesori juridik i IPD-s, nuk ka punë me ty, Francis. Francis, po sqaron çështjen për cilën po e pyesun në emision. Po mirë prapë, nuk ka linje Francis. Francis është profesionist dhe flet në rolin e tij. Një sekondë, Demalia. Vetëm një sekondë. Ta dëgjoj. Demalia, a mund ta dëgjoj të lutem Francis? Ky nivel debati bëhet në Amerikë, më. Fillon dhe shan direkt pa ditur se çfarë po thot tjetri. Ja, me qetësi. Të lutem, Demalia, me qetësi, po ta dëgjoj Francis, është ekspert edhe është i fushës. Ta dëgjoj ta mbaroj fjalën e vet. Vetëm një moment, do ta jap fjalën dhe ty t'japësh mendimin tënd siç e dhe deri tani. Ta dëgjoj dhe Francin. Francis, të lutem, më shpjego pak të çështjen e pronarëve, shpronësimin ku qëndron pra ngërçit e kjo dhe çfarë përmendet akuza për këtë. Të lutem, Demalia, ta dëgjoj. Un jam mjaft i qet,
Shikoni si funksionon. Me që po marë shkas nga e që tha para folësi, lidhur me këto shpronësimin e pozuart italianëve. Lidhur në kjo dosje është dërguar fletoria zyrtare e vitit 1922. Është arritur, është gjetur nga familja Berisha, është depozituar. Dhe çfarë thotë ajo fletore zyrtare? Thotë që 6 muaj prona ka qenë e ripozicionuar nga pala italiane. 6 muaj, a? Vetëm 6 muaj. Dhe mbas kalimit të afatit 6 muajor, prona i kthehej pronarëve automatikisht. Kjo është prova që ka sjell, a? Pala e zotit Berisha. Ndërkohë i takon Spaku. I takon Spaku ta provojë që kjo pronë pas ka qenë, a? E shpronësuar nga italianët dhe e paguar. Këtë gjë nuk arrin dot që ta bëj. Se që nuk arrin dot që ta provojmë. Ne kemi provë, kemi skill provë që vërtetojnë që pronë... Për 6 muaj, 10 dokumenta, për zotërin, 10 dokumenta. 10 dokumenta. Ani, on spatu, si pas regullat dhe kodit për 6 muaj, ku e ke dokumenta? Po lërë më ta marrë fjallë, në dhe valijaj. I takon spatu. Po mirë, lëre të gënjej, lëre të gënjej. Lëre të gënjej, zdo, ma e përgjësi se qëfar thot tjetër, jo dhe Malia. Po lëre more të gënjej, a mund të dëgjoj, të lutem. Një sekundë, regjia, të dëgjoj pak Francin, ju lutem. Po, po Francin, ma thuaj. Dhe pa mundur të vazhdojmë dhe bërë. Ja, vazhdoj, të lutem, vetëm asë qarosë, më intereson shumë juridikisht të di se qëfar është rjedha logike. Thënë dhe stërthënë disa herë në studio tjera dhe nga përfajsus tjerë të zotit Berisha, që është depozituar fletoria zyrtare e 1922, ku italianët kishin marë pronën për 6 muaj me rekvizit. Dhe e kuptoni shumë mirë që nuk ka lidhe me shpronësim. Është marë në përdorim me forcë për 6 muaj dhe në basë kalimit të kësaj kohë, kalonte automatikisht në emër dhe në pradhë pronarve të asaj kohë, familjes Begeja për të bërë më thjeshtë. Me gjitha dhe Spaku i ka këto dosë, i ka këto element, janë dhe në dispozicion. Dhe pra vazhdojnë dhe qëndronë me idene ti Spaku, që këtu prona pas ka qënë, të më thonë, e shpronësuar i herë. Ne gjykojmë që kjo nuk ka vënd, a Spaku, dhe do duhet që të thellohet prokuroria në hetimin e saj dhe të arriti gjeji provat e duhura. Dhe i tani kam bërë një mish mash, ka marë prova element të ndryshëm në periudat ndryshme kohore. Qfar prova shka? Më thuaj ti, qfar prova pretendon që ka Spaku në atë dosje me akuzën 500 faqe? Po nuk ka asë një gjë konkrete. Êshtë ajo që tha dhe avokati Visha i dhe fillim. Ngrejnë akuzën dhe pastaj mundohen të ngrejnë provat. Duhet ishte komplet e kundërt. Duhet kishin gjetur komplet strukturën, provat gjitha dhe më pas të gjenin akuzën e duhur. Akuza për korupcion është absurde në rastin konkret. Pse e themi këtë gjë? Po Spaku nuk vërteton do të kush i ka dhën lekët, sa lekë ka dhën, kujtja ka dhën, kush i ka marrë. Pra nuk i monetarizon do të njëherë gjëra. Ta bëjmë më konkretë. A që të ketë korupcion, duhet që dikush të japi dhe të marri diçka, po të ketë konkrete. Dhe në i moment të caktuar, nuk mundet që ti ta justifikosh me periudat ndryshme kohore. A që jo po në 92-shin, jo po në 2015-ën, nuk ka korupcion vazhdus. Që vazhdo ka për 15 vjetë për 20 vjetë. Në cili moment të ndodhë kjo akt korupcioni, ta vërtetoj Spaku, ta provoj me fakte konkrete, me prova, me element. Bëhet një proces i tillë. Kjo është tani, hajde se ka dhënë urdhër Lisa, tani që duhet dënohet dikush, hajde se ko shpikim ca prova, po mbledhim ca gjëra, po bëjmë një kapullë aty me dosje 500 faqe e mos më tepër. Edhe... Okej, Franci. Më qëndro pak të lutem, mos më largo se do rikthem së rishte ti të pyes pak edhe zotin Dash Shej se do ta kem për pak minuta se dhe ati duhet të largohet për vjushmërinë e komisioneve në cilat ndodhet. Zoti Shej, debati madhë për këtë çështje, e shini të ketë një influencë direkte në zgjedhjet e ardhshme, mund të ndikoj në deri diku për çarjen e votave të opozitës, ju vetë jeni bërë pjesë e një grupimi tjetër të ri, më thuaj si e lexon të gjithë situatën? Shikoj herë. Kjo jërë nuk është temë për mu. Jo, po të pysë për zjedhjet, jo për Berisha, unë të pysë ty për grupimin e ri që jeni bërë pjesë, më thuaj, sa ndikime shetë ketë në zjedhje për qarja votës? A, bravo, bravo, unë për këtë punë e arda se më ndohë që ju zënjush, po më thërët një për të i dhe mi, unë si jam asë prokuror, asë avokatësh. Më thuaj. Që i loj debati është jashme. Mos u bëjti pjesë e debatit, asë njëherë. Më bëjnë në këto loj. Për andaj për thëmë, jo, unë debati jam gjithë jetëm, po për atë punë që më takon. Shko, dati, shku që kjo është së punë për mu, kjo është për avokatët, për prokurorët. Grupin tuaj të ri, aja u përçan votën e Partisë Demokratike, një grup tjetër. Bravo, bravo. Po, jo, nuk asë. Se përçane edhe këtë, se përçane edhe kjo është dytësore për mua,
edhe për kolegët që i kemi bërë, ne duam të hapim një rrugë, një shtek tri opozitar, dhe duam që në këtë mes të gjithë partitë që janë opozitare, që janë dhe me thënë kundër qeverisë Edi Ramës, korupcionit saj qeverie, autoritarizmit Edi Ramës që po përfundon gati-gati në një regjim, jo gati-gati, por është bërë regjim kjo punë, se vendimi për gjykatën kushtetuese e tregoj. Atje që kjo është një regjim që s'pyet më asë për ligje, zhe. Ne gjykojmë që kjo opozita e Berishës e këtyre zotrive tjerë nuk e mbush më këtë funksion. Dhe atëherë të gjithë të tjerët që janë, që mendojnë ndryshe nga ky grup opozitar, unë kam marrë një iniciativë, jo, unë po bashkë me kolegët tjerë, shpresojmë që kemë 5 si fillim, bëhemi 10, 15, deri për vitri, da shikojmë. Se mundet të që të abortojë edhe si iniciativë, se politikë është kjo. Po unë kam shpresë madhe që këtë rallë të gjithë to që janë brënda parlamentit dhe jashtë parlamentit do të kuptojnë që në qofë se nuk bëjmë një loj grupi të tretë, pa e zemë, që është që opozita, si të thuet, ke dy përfajsime. Shej, pse u distancove nga Berisha dhe Meta? Për një mi gjëra, pra ja po të them, po i vej këtë që i kam dhënë si postulat të gjithë lëvizjes, të gjithë idejës time e kam thjesu kaq shumë që vetëm ai që bën pjesë në budallajt, se kupton. Ne na bashkojnë dy gjëra, gjithë opozitarët bashkë. Na bashkon lufta kundër qeverisë Edi Ramës dhe kundër korrupsionit, që është bërë kaq galopante, sa që këto historina që dëgjojmë janë një gjë e vogël përpara atyre. Na bashkon lufta kundër autoritarizmit politik, ta thash të Edi Ramës, që po prodhon një regjim politik. Po çfarë të ndan? Prit. Ja prapë që ti shpjegoj. Na bashkojnë dy gjëra shumë të mëdha. Na ndajnë tre gjëra, po kaq të mëdha. Na ndan një raporti që kemi për sa i përket sistemit politik Shqipëri, për zgjedhjet. Këto zotri deshën lista të mbyllura. Këto zotri deshën të mbyllin rrugën rinis për të bërë protagonist politik, për të hyrën politik forcave të reja. Në i farë me lëre, këto dy njerës, Rama dhe Berisha, vazhdo një sërin e vjetër të 2008-ës e kulmon këtë rrafë. Ky ligj është më i keqë se sa 2008-a dhe se 2021-ë. Se 2021-ë kishtë akoma një listë që qytetarët e shifshë. Ishte e mbyllur, po e shifshin emrat dhe i votojshin këra. Ndërsa të shi s'ka ma faraj, kam vu një flamur partija atje dhe i votoni këto i thot. Kështu që kjo në ndan një ere para, të thash, për qasja politike ndaj sistemit zjedhor, që praktikisht është ndaj sistemit politika. Një, në ndan për qasja ndaj sistemit drejtsis. Unë jam prej atyre që besoj që spaku, organet e reja, me gjithë defektet që kanë, me gjithë influensat politike që kanë, që ne e dim shumëja. Mjafto t'i ledzosh emrat atyre shumë për shefa e drejtsis, e kupton që janë disa janë kushëri, kunetër, drejtsi tanë, partijë socialiste. E gjithë se si, pa preparate që se unë nuk marrë me ma to që keni qef ju, aty e ka një 30, ti si gazetare, po deshe i ke shifi dhe da shofësh. Atë në gjashë mërinë, nuk është punë për mu, unë për them që janë shumë. E gjithë se si, unë për them prapë kam shpresë, që do të bëjmë diçka nën presionin e të huajve, dhe në fakt diçka është bërë, një 2-3 ministre janë burgen, hapë sa doke, do të shikojmë, do të japim kohë një sistemi që është relativisht nga të ruar, i afektuar nga presionet ekonomike, nga presionet politike. Kështu që ndarja dytë me grupin tjetër, se u zgjata pak shumë, është që ne besojmë akoma ke drejtësia e re, qofshim gabu. E treta është që ne mendojmë që faktorin ndërkombëtar, që cili ka qenë aleati historik i Qendrës Djathtë, me politikën e vetë PD-ja dhe ky grup rifemelimi, por interesat e disa grupeve atje mbrënda, e kemi bërë kotë armikërë, se s'na ka bërë gjë kur gjëne asë Amerika, asë Anglia, dhe janë kontributit më të mëjnë në lirinë e demokracinë e Shqipërisë. Edhe me dojmë që kjo është një dëmi matë që i bëhe. Dëmë thënë, kemi tre gjëra që në ndajnë,
dy gjëra që na bashkojnë, edhe gjithsesi ta thash ne do shkojmë të hyjmë në zgjedhje. Çdo gjë është ky ligj i keq që u bë vetëm për grupet të caktuara. Ju dëgjova dhe Matoroshi vëmendje komentin që ju bët për prokurorët e SPAK-ut dhe jam kurioze të di, ju jeni pro apo kundër protestave që bëhen përpara SPAK-ut? Dua mendimin tuaj personal, jo të grupit apo partisë. Personale për personal, pa, unë personal flas për që nuk kam unë grup. Nga kjo pikë pamje që ta keni qartë, jam i ri i lirë, kam fituar lirinë me kosto shumë të madhe, po e kam. Të tjerë duhet ta fitojnë. A, ti e kuptoti, unë jam kundër protestave, këtë dera e SPAK-ut. Jo që është një çështje në hetim në diskutim, por edhe sigur tjetë çështja më e pastër në botë. Për mu, unë jam njëri i shtetit dhe mendoj që institucionet e shtetit duhen mbrojt, paktën dhe formalisht i dërrujt dignitetin vetë. Qofë se sot u bëga demonstrat para SPAK-ut, se kanë nga cmu disa nga opozita, pa opozita dërzonë për dit letrën SPAK-ut. Si bëdhë, do të dalim për të brorit këtë dera e SPAK-ut. Unë them që institucionet e drejtësi du lënë të qeta, të lira, të bëjmë punë e vetë. Gjykimin politik e japim brapa, që ka më hu njëri gjykimin politik, edhe për SPAK-ut. Edhe atje Mitali, dje për dje, ka një qështje shumë të rëndë, po të shikoni. Ja? Një ministrë e ka në kuzdu, e dënojnë për 6 vjetë burkë, po nuk demonstron njëri i këtë dera prokurorisë. Biles një ndërhyrje që ka bërë ajo kryeministria, e kanë qujtë jo shumë etike politikisht. Pse? A pretendojnë për sisteme të ndara, për pushtetet pavarura, në qovë se duham të bëhemi, në qovë dhe i minimum shtetit. Unë besoj që demonstrata para SPAK, a demonstrata mund të bëhet kësheqë i Skënderbej, edhe mund të bëhet e madhe, edhe kam gjithë drejtën ta bëjnë, sepse e mendojnë ashtu dhe është demokraci. Po në qofë se çdo institucion që merë një vullë, një firmë, dohet me shku këtë erë, unë gjykoj që nuk jam për këtë punë, se kam qefë në jërë këtë. Fare. E, qartë, qartë, mirë. Andaj për të themë, na bashkojnë me kolegët, se duha dhe unë të largojmë se kam janë të tjerë. Dy gjëra, na bashkojnë lufta kundër qeverisë korruptuar, që ka 12 vjetë, na bashkon lufta kundër autokracisë politike të Tiranës që mund të përfundojë në një regjim si ato Azerbajxhani, Kazakistani, kam thënë, do na çoj Kestani e Tirana. Atje dhe na ndajnë tre gjëra të rëndësishme sot për sot. Mund të ndajë dhe programa, jo prona, jo ekonomia, jo. Po gjë, tre gjërat janë këto. Një ligj që është abuziv. E dyta, raporti me drejtësinë, e treta, raporti me ndërkombëtarët. Këto tre gjëra na ndajnë. Prandaj, duam të ndërtojmë një harg opozitar, i cili mbledh gjithë këto grupet që janë jashtë grupit kryesor, për të bërë një alternativë. Vetëm shumë shkurt ajo pyetje janë Demalia se i duhet iki. Një shtek. Kaqish. Odash. S'kemë gjë tjetër. Odash, a mund të bëj pyetje? Jam dakord që thotë autoritarizmi Ramës, korrupsion i Ramës. Por, kjo është një vazhdimësi që ka ardhë gjithmonë rritje dhe në këtë, dhe kjo është arsyeja që njerëzit sot janë më të neveritur dhe më urrejtje kanë për opozitën, që nuk është gjë normale kërkun botë, se sa për opozitën. Pse? Sepse këto e kanë bo, aq bash, me Ilirmet e me gjithë tufën që kanë mrapa, me Talie me gjithë tufën që kanë mrapa, e kanë bo kaq bash, sa që njerëzit kanë bo fare indiferent. Dhe është kjo fasho gridash, sepse ato partizanët, militantët, ato i kema, ato janë tifoza si kemi qenë ne me Tironën edhe. Unë mi fitoj në themi arbitri, edhe këto kështu thojnë arbitri. Pra që është vjet, është abuzu me pushtetin dashtë, që është bo masakër me prona dashtë, besoj se këtu bim dhe akord. Dhe kjo është arsye që ka humë besimi ke politikë. Mirë, nuk... Zdo të ju kësaj teme, zdo të shejë tani. Ore, shiko, nuk ka i hy kësaj teme edhe për një fakt fare të thjeshtë. Po kjo tema kryesore, më thashtë. Kjo është arsye që ju rrejnë politikë. Po pra po. Ore, shiko, mërë shiko, këto gjëra ka ndodhë, në qofë se do mjekë një dhe i minutë. Këto gjëra ka ndodhë, po kjo është një histori pretë, është një pretë mërë burë të shi. është një histori e trishtë, e largët shqiptare.
Po ne kemi 12 vjetë të qeveri këtu, mërte që, si do ja bëjmë të që? A... Si do ja bëjmë, sajmë, si do ja bëjmë ati... Si do ja bëjmë ati vendimit të parlamentit që herën e fundit votoj parlamentit që një ministret mos i higje të... Mos të qojmë për të gjykojë gjykata kushtetuese. Se, po ti vetë... Edhe kemi dalë të shi të marim opinion nga Venecia, do shkojmë me gondola atje. Ore, ky është një realitet që jetohet për ditë, dhe nuk do kthej, do ketë më kthi mrapa, në qofë se Edi Rama fiton dhe herë. Do përfundoj, ta thash... Do fitoj pikërisht opozita... Ore, a isha la fiton në një... Po, pra, pa, pa, mje pa, jo... Jo, jo, e dy të se dash, se të ti vetë një të bindë dakord, a randë dakord, mje pa, mje, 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 ore... A rete, po vetë se e mërdash që këto bindë dakord, për lisat e bëllëra, të bindë dakord, për të majë për shtetë dhe për majë shtonën e vjedhur. Kjo është fare fjeshtar, se për shtonën e vjedhur, e ra rotull. Prandaj, unë them që ky grupi i ri, duhet filloj luftën për këtë punë, por nuk mund bëllë sytë para ti korrupsionit i ka 12 vjetë të tërë. Edhe grupi ri dashke vatha vjetë të ka qenë. Okej, okay, mirë. Unë po të them, ore këto, këtu ka 12 vjetë, jo 12 tu ka shumë gjëna, po këto 12 të fundë, ta thashë është bërë kaq baltë, këptot e, po pra po, po shkullmote që, këto janë pushtet, ka 12 vjetë. Edhe bëtërinja 4 tjera të thash, Kazakistani, Azerbajxani, Turkmenistani, do t'i duket lule Albanistani. Jam dakord. Bani me në këtë punë, po ju them, edhe prandaj ftoj shqiptarët të reagojnë dajtë keqës. Kaqë edhe ju falenderoj për debatin edhe... A një gjojë këtë datë, një gjojë këtë datë. Ti e politikan karriere datë. Pa, që... Ti e di shumë mirë se sa regjime ka, se sa regjime ka që rrinë kënet gjithë pjesë. Ke shumë të drejtë, dhe Maliaj, po nuk ka nevojtja në mërësh regjime, se Zoti Shehi nje me... Qika. Me memoria e shumë të mirë. Problemi është i duhet t'i kinë komision, dhe po e mbajmë ne edhe së shperë. Nuk do të parë dhe dash. Ti, je mil misre. Dhe Maliaj, Po, shikore, mirë. Unë po them, unë nuk jam politikan karriere, fatkesister, unë jam politikan pasioni, karriere janë to zotrit që meren i ju edhe që kanë mërit karriere, edhe që fatkesisht kanë darve fare të shqiptarve. Mirë. Po i ardhën shqiptarve mëndë, leti ndajnë politikanë. Zoti Shehi, faleminderit dhe më falë se të mora konga komisioni. Përshëndes. Dhe Maliaj, ishte kënaqësi, faleminderit. Do doja në fakta shpërndaja bisedën Francin, vazhdojmë ta kemi se duha t'i bëjtë një dy pyetjet e tjera për dosjen, pas të do t'a lëtë të lirë. Francit kërkojnë ndjesë se të mora pa kostot. Edhe duha të pyes pak edhe Panon edhe Flogerdin, po Panon fillimisht t'anis me ty me atë hap që morët ditën e djeshme. Tonisat e mbyllura janë bërë problem për ata të rinjë që duan të bëhen pjesë e parlamentit. Nuk doja ta ngacmoja më shumë zoti Shehi kur tha që jam kundër Berishës dhe Metës sepse votuan për ato listat mbyllura dhe ishin pro. Po në fakt edhe zoti Shehi sërse ka pak vitën politikë. Shiko, listat e mbyllura apo votimi listat e mbyllura ishte një nga sinjalet që Rama Berisha dhe Metat, tre së bashku, po hedhin një valle, atë valle në zakonshme të tyre, te ke cila njëherë Shamin e merë Rama, njëherë e merë Berisha dhe njëherë e merë Meta. Ne dëgjuam sot, fakt, në vetëm dëgjuam, kemi dëgjuar gjithkohon, gjithsa kohë që ky është një gjyq që i bëhet Berisha është një gjyq që inskenuar nga Rama, pra që ka Rama problemi, por nuk që ka problem që të ulemi me Rama. Kur vjen puna për amnistin, për shumë, apo për amnistin penale, ku ne nxjerrim nga burgu të dënuar nga spaku për korrupsion. Apo nuk e kemi problem që të ulemi me Rama për çështjen e ndryshimit të kodit. Pra Rama që ka ky që puna e ka ngritur PD-s gjithë këtë pusinë e madhe ku i ka kapur brenda kryetarin e po e lë të vej pa kryetarin në zgjedhje, ndërkohë që PD-ja nuk nguron të ulet me Ramën për të bërë ca marrveshje, për të siguruar që ajo vallja e tyre të vazhdojë të jetë e qetë. Kush u bashkëpunon me Kopano? Se un kam dëgjuar në tre vitet e fundit, PD-ja me Berisha thot Basha është me Ramën, pastaj Basha thot ata janë të tre, është rekën Çibermutës. Pastaj Delmeta thot, dëgjoj. Kush është me kë? E diun që Rama vetëm Jusë është.
Të gjithë janë me të gjithë. Jo, më falë, ndje e spano. Doktori thotë që këta janë me ramë. Po. Jo, Gaz Bardhi është përplasur me Endri Shabani dhe Shlirim Gjata me Adriatic Lapa, duke ju thënë që ju financon rama. Që që ka dhe nga këtot. Këtu po me ndove ndryshme nga i që ke përbal je i kundrështarit. Sa kushton një smathurje? Gaz Bardhi thotë që legët që ne marim, sepse duhet kuptojmë si pasoj kodit që ka bërë Gaz Bardhi, ne nuk kemi sot një deputet Republikën Shqipëris, por kemi votat e një deputet Republikën Shqipëris. Dhe si pas ligjë për partit politike ne marim lek si një parti që mund të kishim një deputet në parlamentin shqiptar. Por si pas kodit, ne nuk e kemi, por kemi votat për ta pasur një. Dhe këtu në paguan KQZ-ja si parti, nëme si parti që kemi marim mjaftushëm vota për të marim një deputet. E bezdis opozitën një smathurje, Shqipria bëhet, Lëvizja Bashk, Lupetit? Po shiko, kjo është e reja. Gjithi ju. Shiko, nuk është vetëm opozitën. Po shiko, e Rama u përqendrua rreth 20 minuta në fjalimin që mbajti, pra pas i tha atët postulatin e vetë që shiko, po doja ta më gjoni mua se unë nuk jam baba vanga ta, po unë e di gjera ta dhe e di që po doja do marim më kese sa një në të shtatë. Se e tha këtë se do i merë një ju një pjesë. Dhe u morë 20 kusur minuta pastaj duke gjetur nga figura letrare më të ndryshme për të etiketuar partit e reja. Në nëra quajti Qorapja me Helmi, jo, Helmi Qorapja Zoturur, nga quajnë dhe ne. Pra këta që thurin Helmin me Qorapja nuk e di se si e bëri. E të tjera figura letrare fillojnë të gjende. Se? Sepse e kuptojnë që problemi real, përplasja sot reale, nuk është mes Berishës, Ramës, Metës, ata vazhdojnë me njëri tjetën shumë mirë, kanë 30 vjetë. Përplasja reale sot është mes vjetrës dhe të res. Ky është antagonizm real, sepse e reja vjen për të zëvëndsuar të vjetrën. Dhe ata e kuptojnë të gjënë. Ju nuk jeni diçka e re në politikën shqiptare, Pano, dhe ti e di këtë gjë, më mirë se sa unë, se edhe për shkak të eksperiencës, historisë të tjerë. Në politikën reale... Po ka pasur partia e zotit... Më kujtë Alianca Kuqezi. Alianca Kuqezi Spahiu, kishte një pafundësi njerëzish, do shta ndroqën edhe nga kauza, bashkimi kombëtarë, tjerë me rrë. Dhe si a doli? Ka ndështuar shumë histori këtu. Bile ka dhe më kej se ka që, të ke Erion Velien. Bërë një parti, për të futur në këtë qeverin që është sot, për G99-ën, për të bërë pjesë një sistemi kleptokratik, për të vjedhur para. Po ka pasur shumë, një sekund, ka shumë, po. Po pra, shumë dhe si a ka ndaj. Ajo që nga veçone nga të tjerët është që ne po qëndrojmë, më shumë se sa një parë zjedhje. Pra, e sa e ta herë është hera e tre që marë pjesë zjedhje. Pra, e vetëmi e gjë që të regon që ti e ke seriosisht, apo ke një plan biznesi, për të përfituar ca para në përmjet sa lidhjeve. A kanë tentuar t'ju blenë, t'ju përsem t'ju blenë e thënë në formë banale. Po doja, PS-ja, LSI-ja, partia Liris. Po pa tjetër, më ka pasur fushata për këtë punë. Disa fushata. Jo fushata, a ka ardhur dikush t'ju panu të ta thotë troqë, hajtë dhe bashko votat me ne, ose bo pjesë e jona, ose mos dilë më në zërë. Po vëzimet janë më normal edhe në politikë. Po pra, atë ndodhë kjo gjë. Po pa tjetër më nuk diskutohet, se kjo është e përditshme. Kjo thotë e kam pikë të fort që nuk kam shkuar pas askujt dhe nuk kam praktisur kauzën. Dhe vazhdojmë të qëndrojmë, përse? Sepse kuptohen që këtu nuk zgjidh gjë. Në qofë se ti vete ata shohesh, lidesh, jo, kjo politikë sot 30 vjeçare kërkon një rrëzim total. Të gjithë këta që kanë qenë aktorë që kanë sjellë politikën në këtë pikë, që na kanë sjellë në këtë pikë, meritojnë të rrëzohen totalisht. Tani çfarë bëjnë këta? Duke parë që fryma po ju humbet, e tashmë Rama përballë Berishës duket i ri, po përballë Panos, Endrit, Adriatikut, Lindit, tjerë e tjerë, duket i vjetër. Këtu e ka hallin Rama. Çfarë bën? Për të mbajtur me thonjë, shkon edhe ndryshon kodin, bashkë me Berishën. Pse? Sepse duan ta mbajnë të kopësitur që mos futet njerëj. Ta izolojnë komplet, nuk e kuptojnë budallën që... Sa rritë të shkala vështisis për ju në këtë aspekt? Ne do futem me listat hapura. Këta të vazhdojnë, bendojnë, ne kemi nda do futem me listat hapura. Qfar do që, do me si do që të shkojnë muabet, ne do futem me listat hapura. Ka mënyra, plotë sa duesh. Mi afton të kesh kreativitet. Se nuk përbashkojnë një dot? Jo, ne kemi, sa po kemi nisu një, e temi kemi nisu procesin e lidhjes e një bashkëpunimi real me Shqipëria bëhet, jemi në kuadrin e diskutimit. Tu është problemi pra, Televizia Bashk, se Shqipëria bëhet e tiju. Jemi në kuadrin e diskutimit, për patjetër me kemi të hapur dërën edhe për diskutime. Pra, ju keni një loj dakordësie për bashkëpunim dhe bashkim me zotin Adriatic Lapaj, por nuk arrini të gjeni të njëjtën që bisede me zotin Arlind Qori. Nuk diskutohet që në qofë se ka mbyllë dhe dherë, por nuk besë se ka mbyllë dherë në Arlind. Se ka përshtypjen që ju, si nisë më thurje, jeni midis të dyve dhe janë ata dy palët që nuk po puqen dot bashkë me njëri tjetrin? Pra ku ndajnë e pajtojnë? Se e ke sakt të përshtypje që? Pano, e di që e kam sakt, nësë përbe pytjen
Ishte retorike atëherë. Nuk ishte pyetje. Nuk e besoj se, nuk e besoj se është sepse shikoj, duhet kuptojmë një gjë. Për ta parë gjithë. A jeni pa negocion? Qytetarët janë pa, kjo është ide. Të kuptojnë një gjë. Qytetarët shqiptar nuk besojnë, nuk dyshojnë që Pano, Endri, Tiku apo Alindi nuk janë profesionistë në fushën e tyre. Gjithë e dinë këtë gjë. Nuk besojnë që janë, nuk dyshojnë që ne jemi të pastër. S'kemi marrë ndonjë pjesë qeverie të tjera, edhe këtë e dinë qytetarët. Nuk dyshojnë që ne s'kemi vizion, ëh? E dinë ata që kemi dhe vizion, qytetarët. Çfarë nuk keni? Ajo që duam të testojnë, dhe duam të testojnë qytetarët është, a jemi të pjekur mjaftueshëm për të qenë klasa politike e re e këtij vendi? Dhe kjo kërkon një angazhim për te egove personale të gjithë secilit. Pra një angazhim që shkon për te atyre ambicieve të vogla personale që ka gjithë secili. Bashkimi e tregon këtë gjë. A jemi ne të pjekur mjaftueshëm për të lënë egon më njëan? Unë jam goxhat tip egoist. Si ka, në përgjithësi njerëzit që le të themi dalin ambiciozët dhe dalin mbi le të themi nivelin mesatar të shoqërisë, normalisht, për sa i përket zërit publik, normalisht janë tipa egoist. Dhe kanë ego nga mbrapa. Po janë të aftë këta që për hir të zgjidhjes së çështjes së pushtetit një herë në Shqipëri, për rotacionin politik të aq pritur në Shqipëri, jo atë rotacion e vogël mes të majtës të djathtës në Thonjza, por atë rotacion e madh me thik klase politike që ka dekaduar me klase politike që do të vi. Qytetarët të presin. A jemi ne të pjekur mjaftueshëm? Dakor, do të pyes pak dhe këtë do të tregoj. Për ndryshimet në kodin zgjedhor dhe kërkesën që bëhet dje dhe do ndalen pak edhe me Flogertin për të kuptuar ndikimin ndoshta që mund të ketë në zgjedhje. Përfshira juaj apo dhe përçarja e Partisë Demokratike në disa copëza duke marrë shkas nga bashkësia që tha dhe zoti Shehi që po bën me Ali Beajin dhe jo vetëm. Franci, kam një pyetje të fundit përpara se që mos të marr më tepër kohë. Të lutem, do më shpjegosh pak se çfarë ndodh në ditët në vim, pra në momentin që tani ju është dorëzuar, flasim nga ana procedurale, ju është dorëzuar ajo dosje me 500 faqe për akuzën e të tjerë me radhë. Ju në këto çaste çfarë hapash ndiqni dhe më thuaj pak cila është gjëja më absurde për ty që ke lexuar në ato 500 faqe? Shikoni, për pjesën e procedurave që do të ndiqen, këto i ndjek zoti Gjokutaj dhe një penalist zoti Berisha. Por ajo që unë mund t'ju sqaroj është që me logjik brenda një afati 10 ditor nga komunikimi i akuzës i dërgohet organit prokurorisë qëndrimi i personit të vënë në akuzë nëpërmjet përfaqësuesve të tij. Pra duhet i dërgohet qëndrimi që normalisht kundërshtohen këto akuza me arsye të imin përkatës. Dhe më pas dosja pritet që të i drejtohet gjykatës, dhe çështja gjykatës para prak. Dhe aty do shihet nëse prokuroria ka hetuar siç duhet, e ka kualifikuar vepër penale siç duhet, apo do të urdhërohet nga gjykata si kundër ka ndodhur dhe në raste të tjera, kur gjykata që kërkoja ka urdhëruar prokurorin që ta rikthej në hetime sepse dhe ta vendosin në shinat e ligjshmërisë hetimin sepse spaku kishte rëshqitur nga aspekti i ligjshmërisë, po themi dhe nga kualifikimi i duhur i veprës penale. Kështu që kjo fazë mbetet për të parë tani në ditët e javët në vijim. Për sa i përket pyetjes tuaj, lidhur me faktin më absurd që kemi vënë re në këtë dosje, e keni dëgjuar besoj dhe ka dalë në media. Është elementi i bamirësisë. Do më thonë, aty tregohet mungesa totale e provave dhe fakteve nga ana e organit të prokurorisë, spakut, sa janë detyruar që të kapen me bamirësin e bërë nga zoti Maltezi, në drejtim të bamirësi, bamirësi 500.000 euro. Jo, jo, po thuaj dhe sa është shumë, se bamirësi bëjmë gjithë nga pak, ndihmojnë familjet, po gjysmë milioni euro. Bamirësi në 10 vjet nga ana e Maltezit. Pastaj apartamente në Holland, në Belgjik, në Gjermani nga 4-500.000 euro të pa deklaruara. E pra tani se ka një orë që gjojmë broçkulla dhe asnjë fakt nga dosja. Pra merrte hec kompania Ashta, hecin e Ashtës nga Sali Berisha dhe te kjo kompani paguhet 80.000 euro ja marr për Maltezi si ekspert. O i nderuar jurist, avokat, çfarë jeni? Po, të flasim mbi fakte ose durela se që spaku është skap. Që spaku ka thurë diçka kundër Sali Berishës dhe po i bien qaf. Po ka 8 muaj që i gjim nga balkoni. Nëse mundesh të lutem ti kthesh dhe përgjigje këtyre se për shembull mund të jetë edhe opinioni disa personave të tjerë dhe mund të jesh sqarues për këtë. Në respekt të juaj dhe në respekt të emisioni, unë nisa të përgjigjesha ndaj pyetjes tuaj. Ndjes, po.
edhe një herë në vëmendje publikut ishte cila ishte gjëja më absurde në këtë dosje. Dhe kjo thuat është më absurde, bamirësia. Unë këtë po thosha, bamirësia e bër ndaj disa fëmijëve autik me kontratë sponsorizimi dhe me çdo gjë në rregull, paratë kaluara nëpërmjet bankës dhe ndër vite të ndryshme, këto janë konsideruar nga SPAK-u si provë për korrupsionin. Kjo për mua ishte gjë. Po, bëhet fjalë për këto shifra që thot Flogerti për shkakun. Jo, bamirësi tjetër kjo. Kjo që them unë është 500.000 euro ja jep ja marbri doktorit për studion ligjore, për qerat, për çdo gjë. Se ky është korrupsion, se ne çfarë është korrupsioni më? Ti më bën një nder, unë ta kthej. Po ti tani, ja se ndoshta Franci edhe na e zbardh dhe na ndihmon për këtë. Franci, po, më thuaj. Tani kjo në formë akuze po themi ose ishte pyetja e zotërisë në studio. Dakor, se si qëndronte çështja? Është fakt. Mirë, se nga që është larg Franci dhe shkëputet zë. Ta dëgjoj pra, është fakt i nderuar, është fakt që në 10 vite ja marr Bërmalltezi, i ka hedhur në kontën bankare dhe ka mbuluar shpenzimet e doktor Berishës në një shifër prej 500.000 euro. E kuptoj këtë Franci. Ana, po pse kuptoj pra se thotë është akuzë? Si mund të jetë akuzë i fakt? Ja ta dëgjoj Francin. Po, akuzë është ajo se pesë faqe akuze janë aty. Ta dëgjoj Francin. Besoj që edhe zotëria është bazuar diku ku i nxjerr këto shifra. Besoj tek aku. Po. Po. E kalojmë këtë moment. Këto e para nuk faktohet që të jetë zoti Malltezi që ti ketë kryer këto veprime, por është dhe zonja Berisha, Argita Berisha Malltezi, që ka kryer pagesa të vazhdueshme rregullisht në mbështetje të familjes saj dhe është gjëja më normale. Ajo i ka shpjeguar dhe ndërhyrjet e tjera televizive në lidhje me këto fakte, janë të gjitha nga burime të lishme, pagesa të kryera nëpërmjet sistemit bankar, të gjitha para të deklaruara në ILDKPI, të deklaruara dhe të kontrolluara nga institucionet e shtetit ndër vite, përfshirë dhe institucionet e pastrimit parave, pra janë të gjitha të kontrolluara, të deklaruara, kanë kaluar nëpërmjet sistemit bankar. Po të kishin pasur qëllimin më të vogël për të fshehur këtë gjë, po fare thjesht nuk deklaroheshin në bankë, gjë më minimale, ose nuk deklaroheshin në institucionet e deklarimit të pasurisë. Apartamentet në Hollandë 360.000 euro. Në Belgjik 395.000 euro, në Budapest 195.000 euro. Këto janë të pa deklaruara. Zotri, jesh kanë kaluar me bankë, sipas akuzës. Kaluar me bankë këto shifra. Do t'i jap një shembull të një klienti që un kam pasur për një çështje tjetër. Nuk ka lidhje me. Fal, vetëm kur dëgjoj këto shifra 400.000 euro. Fokuso me të çështja, mos bëjmë krahasime, të lutem. Vetëm më fokuso te kjo. Pra, a është e vërtetueshme që janë të deklaruara apo jo, që ti bijem shkurt se duhet edhe ta mbyllim se pak minuta kemi, po. Dhe nuk mundet askush, një shtetasi huaj, nuk mund të blejë një pronë jashtë shtetit, po themi Bashkimin Evropian, ashtu përmjet sistemi bankar, nëse nuk kontrollohet origjina e këtyre parave. Kam pasur një rast të një klienti tim në Belgjik, i cili donte të bënte një investim në Belgjik për para disa vitesh dhe kishte shumë të vështirë sepse ju duheshin kontrolle të jashtëzakonshme nga institucionet belge financiare, derisa arritën vërtetuan që këto para që niseshin nga Shqipëria ishin plotësisht. A vërtetohet kjo në gjyq? Këto që numëroi Flogerti, këto të tjera. Akuza. Po një pyetje retorike, po ti përgjigjesh. Sa vite ka që bëhen këto deklarime nga zonë në fjalë? Dhe pse nuk është rritur asnjë akuzë në lidhje me këto? Pse po ndosheni? Korrupsionit për zotin Berisha. E kuptoni? Pra janë gjetur element ndër vite për të mbushur, po themi, këtë akuzë që kanë sajuar sot. Okay. Aty janë leti hetoj SPAK-u dhe nëse ka dyshimi më të vogël, leti thrasi personat dhe t'i marrin pyetje dhe të hetoj në lidhje me vepra të tjera penale. Por jo tani të gjejmë ca element fëtej dhe ca element andej që ndoshta nuk kanë lidhje me njëra tjetrën dhe mundohet të krijojë një fabul dhe të hidhet për konsum mediatik. Unë këtë desha të shpreh. Franc, pse mund mos jetë e kundërt amiku im? Që SPAK-u ka ndjekur parat, i ka ndjekur parat edhe nga investitorët, edhe mënyrën si është ndërtuar dhe themeluar kompania Home Plan pak përpara se të merreshe vendimi për kthimin e kompleksit, edhe deklarimet e zotit Begeja e kështu me radhë që deklarojnë që Jamarbri nuk ka hedhur asnjë para në investim aty, edhe shitja e aksioneve tek Jamarbri Mandej që merr ato 5.4 milionë euro. Pra të gjitha këto dhe makineria dhe fakti që zoti Malltezi punon të në bashkinë e Tiranës dhe jep të leje për kompaninë Magnet te që ndërton të kështu me radhë. Pra të gjitha këto, si shu me drejtë thoni, është ngritur një fabul për Tiranë qafë doktorit. Pse nuk na jep neve të drejtë të themi që prit se ndoshta, edhe se ne e themi për Ramën, po nuk e themi për doktorin. Po prit mos e ndoshta ky Sali Berisha ka pas vënë gjithë infrastrukturën shtetërore në shërbim të familjes për të maksimizuar fitimet,
Dhe këto nuk janë vendime gjykate, mo. Thjesht janë akuza, kështu që nuk mos u shqetësoni. Pra për Ramën ne themi që kapet ministri atje, shkon drejtori atje, Rama e ka fajn. Ja themi Ramës ne këtë, ai është maskara i gjithave. Tani po nga ana tjetër, kur shohim që është vënë një shtet i tërë në fundrën e një familje, pse ne duhet heshtim dhe duhet ju trajtojmë juve si viktima që po ju bijem qafo, burri dhe aman ose u bë kjo histori tani, na u bë doktori viktim. Doktori që 21 janari thosht e lavira asaj zonjës që dikur ishte Silvia Conti, që sot i thot organizat kriminal. Urdhro? Pse e shek aq të besueshme që mund të ketë raste që mund të jetë realisht viktima? Nuk, unë sapo ja thash, Sidorela, sapo ja thash që ai mund të jetë viktimë, por këta nuk të lejojnë as të mendosh ndryshe, sepse thon organizat kriminale, luftë politike e kështu. Po çfarë po sqaron? Po sqaron pra për faktet, po është çuar me provuar ka llogari bankare që kanë kaluar. Po nuk janë të deklaruara në ILDKPI, është tjetër gjë, se dhe Ilir Meta me llogari bankare i ka çuar lekët në Amerikë. Po nuk janë në KQZ aty dhe do haj dynjana i tani me ato histori që çon para të si deklaruar. Franci, se herë tjetër të dua në studio se ndryshe kështu është e pamundur, po. Unë po mundohesha ta shpjegoj nga pikpamja ligjore dhe juridike. Nëse duam ta bëjmë dhe ta fusim, ta kanalizojmë çështën në aspektin politik, mund ta bëjmë dhe edhe atë gjë. Por e them dhe rifleksoj edhe një herë, të gjesh copëza dhe elementë të ndryshëm në vite ndër vite që ka dyshime apo mund të ketë një aludim caktuar, por që nuk të çojnë asgjë fundi, nuk mundet që dalësh sot të thresh një akuzë në një personi konkret për korrupsion. Pas korrupsion. Qo se janë ashtu, do e shpallit pa fajshëm në gjukatën. Pa i pa fajshëm është aktualisht të koma. Po bra, e. Pa i pa fajshëm është. Po, të faktuar si është bërë një korrupsion, qëfar ke marrë në shkëmbim për të korrupsion. Nuk mundet që të shtrijet, të ngatërohet hetimi pasuror, dhe pastaj dilet për hetohet në mënyrë, hetohet pasuria e dikujt, e një familje, dhe pastaj dile dhe thua që ka bërë korrupsion me dhe pra, tjetër. Pra, tjetër gjë ish kompleksi partizani, tjetër gjë e tim pasuror, tjetër gjë... Amerikanët këtë kanë të keqë, jo miku im. Amerikanët e kanë shumë të keqë këtë vesin që ndjekin parat. E kupton, të kapin, të fusin edhe aji famshmi, fam keqë atje në SBA, u dënua për evazion fiskal, ndërko që ishte bërë 100 vrasje. Pra, thelbi është që a e ke bërë, a se ke bërë, pa për çfarë nisë procesi, është tjetër hesap. Ta njësë procesi pak rëndësika. Po, pa tjetër. Të fut në brazë da i, të fut një loj shëshitjet mirë, dhe të rrjedhin të gjithë. Qëfar bëm asë gjëse? Jo, bëm gogja. Që bëm? Straguam pra, nuk është se u faktua të qka, se pjesë nga dosja. Dhe faktoj kata. Dhe faktoj ajo pra, po pjesë nga dosja, thelbi është ky. Mënyra si e lexoni dosjen, gjithë keni tendenca tua. E gjitha këto parat, si Dorela më falj. Logika... Si e ndryshe 500.000, pa tjetër, pa tjetër. Logika është kjo, që të gjitha këto para që blien prona vërdal në për Europë dhe i jepën doktorit, kanë një burim, apo jo? Po pa tjetër. Dhe lidhja që bënë spaku me që e dozotria, është gjithë të para që vërshënë lumë në për Europë dhe në përshpenzime, kanë një burim prona 10 miliona euro në mes Tiranës që ja ka dhënë mënyrë për ta favorizuar doktori dhëndrin, më kaqë. Okej, mirë. Pas kanë qënë të prona në emër doktori, njëse nuk e kuptohë, mos e ke gabim. Qa kanë gabim, mo? Prona në emër të doktorit, thotë. Jo në emër, o e më falj, janë dy palë që bëjnë dille, marveshje. Është familja e Maltezit, se si ta them tani, se ju do një që thoni dhe Argita Berisha dhe Maltezi, dhe doktori kryeministër. Tani, mbesës doktorit janë quar në Hollandë, në Gjermani, janë blerë prona, ja më ja po përti them, 395.000 në Belgjikë, 360.000 në Hollandë, 195.000 në Budapest, janë tre apartamente që janë bërë transfertat nga 2018 deri në 2021 në diçka e tillë. Ore, ku i gjendën 1 milion euro për 3 vjetë o vlasë, qëfar punojnë këta njerëz më burë? Kuptoj me rakun e kuptoj shqetësimin dhe pikpytim tuaj, por ju sa po thatë që këto prona janë në emër të doktore, prandaj më bëri për shqipë. Jo më jo, janë bashkë, tani unë nuk e ndaj doktorin nga jam arbri se aty është Ali Hoxha, Hoxha Liu, më ata janë bashkë edhe si familje dhe si dosje. Kjo është tjetër punë, pasaj se si ndanë ju, kjo është tjetër punë, po sa po të gjëva që ishin në emër doktore dhe kjo... Jo, në emër doktorit, në qofë se e kam thënë, ka qënë lapsus, jo. Zonjë ju që kam bjerë me Berisha në këtë vënd. Franci, faleminderit shumë, edhe të kërkojnë ndjesë se ishim në distancë, dhe prandaj ishte pak e vështirë për komunikimin, po e këtë derë në apur gjithmonë kur ke nevoj për të thënë diçka. Faleminderit shumë. Pasionant i e flogërt.
Le ta pranoj. Është pasionant. Po kur bëhet fjalë për këto 500 mijë të flogërtin ndizet pa. Kam filluar, kam drejtë të dëgjova mjaftueshëm në këtë emision sot. Nuk ka drejtë sepse shiko. Kam vendosur të jetoj në Shqipëri më, unë dhe ky zotria. Sepse ne ku po jetojmë. Tani po po. Po po, po tani unë kam vendosur të arris fëmijën tim këtu. Po po, kam vendosur të arris fëmijën tim këtu. Do të pikërisht po flet sepse s'po bën diçka tjetër, dhe po përpiqet të bëj diçka tjetër zakonisht. Se normalisht ajo që flet flogërti është thirrja çdo kush. Shko, doktori ka pasur për 500 mijë euro. Dhe po dëgjojmë në emision gjëra që 500 mijë euro, çfarë të bien sy? Sa ke rrogën më shumë? Sa kishte rrogën deputeti në 2018? 1 milion e 400 mijë. Do dalë, do thuash burimi këtyre të ardhurave. Unë kuptova tani logjikën që ju po ndiqni, po ta vërtetë Franci sigur Franci është. Jo, jam dakord. Jo, Franci është palë. Duhet kuptojmë një gjë që çdo avokat, prandaj kemi vendosur avokatin. Sepse çdo i pandehur thotë, "Oh, po më bie në qafë, më bie në qafë." Prandaj ka vendosur sistemi avokat. Patjetër, çdo i jo vetëm më im. Të gjithë më. Ore, ta themi këtë shumë. Al Capone, prandaj u caktua avokat. Okay. Sepse thoshte po më bie në qafë, më kupton? Pra, kjo gjë është pjesë e sistemit. Ne dim të. Franca është pjesa e sistemit. Por ne e dim vetë vërtetë. Kështu që është çik. Pra, qytetari do të dëgjojë të vërtetën nga ne. Se këto e dim të sistemi dhe këtë. E keni ndryshe reagimin kur dëgjoni për 500 mijë. Ti buzqesh flogërti acarohet pak. Jo, unë buzqesh për flogërtin. Mënyra si e bëni opozitën e opozitës është pak e çuditshme nga ana tjetër. Jo, unë buzqesh për flogërtin. Faleminderit shumë. Pano, ishte kënaqësi. Flogërt, shumë faleminderit. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë për të folur për një temë tet interesante. Në fakt ditën e djeshme është publikuar reagimi i një gazetari italian të La Repubblicas për një koment që ka bërë lidhur me futbolistin e kombëtares shqiptar El Seid Hysaj. Në koment të sipër ai përpiqet të shpjegojë dhe të thotë se si mundet që Lazio nuk po i zgjidh çështjen e kontratës, një lojtari shqiptar a thua se është ndonjë lojtar top player. Diçka që është marrë si racizëm në Shqipëri. Gazetarin do ta kemi pas pak, i cili do na sqaroj deklaratën e tij nëse ishte apo jo vërtet racizëm. Pas pak. Si që thash më herët, ditën e djeshme është komentuar shumë në rrjet dhe është bërë virale deklarata e një gazetari të La Repubblicas, Giulio Cardone, i cili tha në momentin që po analizonte në një program në Itali situatën e futbollistit të kombëtares shqiptar El Seid Hysaj dhe çështjen e tij të kontratës me klubin e Lazios, Cardone në analizën e tij e sipër u shpreh duke thënë: "Mënyra se si Lazio nuk po ja del të mbyll deklaratën paka shumë me Lazio, do i kërkoja regjisë vetëm kujdes me kufjen, sepse kam ndërhyrje her pasere." Atëhere, komenti që Cardone bëri ishte: "Mënyra se si Lazio po trajton kontratën me El Seid Hysaj është bëra që vështira thua se po meren me një top player, ndërkohë që kemi të bëjmë me një futbolist shqiptar." Diçka që është komentuar si një racizëm nga ana e tij, gjë për të cilën vet gazetari thotë se nuk është kështu. Unë jam në studio me gazetarin Jetmir Alila. Jetmir, faleminderit që jemi me mua. Ne do të kemi një bisedë së bashku vetëm me Giulio Cardone, i cili do të na shpjegojë më shumë rreth komentit që vet ka bërë. Giulio, faleminderit që je në Shqipëri live. Ciao, ciao. Buonasera a tutti. Giulio, ke bërë një rëmuj të madhe në Shqipëri me deklaratën tënde. A ishte apo jo racizëm ajo për El Seid Hysaj? Çfarë ke thënë? No. Sono molto arrabbiato jo, perché non era jam shumë i zemruar, sepse nuk ishte absolutisht ashtu, është përkthyer shumë keq. Është përkthyer shumë keq ndërhyrja ime në Radio 6. Nuk e di se si ka mundur të ndodhë një gjë e tillë. Sepse unë doja të thoja dhe kam thënë eksaktësisht të kundërtën e asaj që është thënë. Pra, po flisnim për situatën e El Seid Hysajt, që si që dini për fatë të keqë është jashtë listës së Seris A dhe Europa Ligës Lazios, dhe unë po thoja në këtë radio, Radio 6, me të cilën bashkëpunoj, po thoja se më duket e pabesueshme që nuk mund të gjëndet një skuadër, nuk është gjëndër një sistemim, një skuadër tjetër, për një lojtar që është pjesë e kombëtares shqiptare, pra një lojtar
i rëndësishëm në një kombëtare të rëndësishme, pra krejt e kundërta. Un po i bëja lëvdata El Said Hysajt, që bëri të flitej shumë në Evropian. Pra nuk ka racizëm. Kam thënë që është e çuditshme që një lojtar që është pjesë e kombëtares shqiptare nuk gjen një skuadër, qoftë edhe në Arabinë Saudite, ku shkojnë edhe lojtarë më pak të dobët se ai. Pse e bëre ndarjen ose diferencimin nëse e ke bërë të një top playeri me një lojtar shqiptar? No, non l'ho fatta. Jo, nuk e kam bërë një ndarje të tillë. Nuk është e vërtet. Nuk e kam bërë. Kam thënë thjesht që kombëtarja shqiptare El Said nuk është në top player, pra nuk është në një lojtar i madh, por është një lojtar që ka qenë kapiten i kombëtarës shqiptare. Dhe kam thënë se si një lojtar i skuadrës kombëtare shqiptare nuk gjen një skuadër, dhe këtë e kam thënë në sensin që Lazio duhet të bënte më shumë për të gjetur një skuadër, sepse është një lojtar i vyer dhe është hequr nga përfimi fjala nacionale dhe është thënë vetëm albaneze, shqiptar. Unë jam shumë i zemruar, shumë i zemruar me këtë gazet dhe duhet ta heqin atë artikull që për mua ka qenë një dëmtim shumë i madh i imazhit, edhe pse gazeta ku unë punoj, La Repubblica, është e angazhuar prej vitesh në luftën kundër racizmit dhe kundër çdo lloj diskriminimi. Nuk më ka shkuar as ndërmend që të bëj diçka të tillë, të tregoj një mungesë respekti të tillë ndaj El Saidit apo popullit shqiptar. Nuk ekziston, është krejt e kundërta. Të lutem, më shpjego vetëm diçka. Pakënaqësia juaj ka qenë më shumë me klubin e Lazio sesa me vet lojtarin apo jo, me vet futbollistin. Kjo është ideja. Kritikat e mia ishin për Lazio. Po pra, okay. Nuk ka arritur që të ofroj një lojtar të rëndësishëm dhe me personin që e përfaqëson atë që nuk ka gjetur pra një skuadër. Ai është një lojtar i rëndësishëm edhe pse nuk është një top player. Këtë kam thënë. Ke një pyetje për Xhulion? Është era Xhulio, dua vetëm të të bëj një të fundit pyetje përpara se t'i jap fjalën edhe kolegut në studio, Jetmirit. Ke dëgjuar për këtë deklaratë në momentin që të kontaktuam ne, stafi i Shqipëria Live, apo ka pasur shqiptar të tjerë që të kanë treguar që komenti juaj ka bërë jehon në Shqipëri? Scusami, la traduzione non l'ho capita. Okay. Ja, një moment. T'ja shpjegojmë edhe njëherë tjetër pyetjen. Po. Kur ka dëgjuar për herë të parë pra për komentin e racizmit? Ah, ma jes quando l'ho saputo, dici, quando l'ho conoscenza. Ieri sera dopo la partita. Mbrëm pas ndeshjes së Lazios, praktikisht në mesnat, pash një mesazh të mikut tim Igli Tare, që është një nga miqët e mi më të mirë në fushën e futbollit, që më tha, je bërë i famshëm në Shqipëri, me deklaratën. Megjithatë, Jetmir, po, të lutem, nëse ke një pyetje për Xhulion përpara se të ndalemi te Hysaj. Së pari, dua të them që bie dakord me zotin Cardone, në kuptimin që unë e kam lexuar deklaratën. Për koincidencë, unë kam mbaru për përkthim italisht. Okej. Kështu që ka të drejtë, mendoj. Është përkthyer keq. Është përkthyer keq. Pyetja që kam është që pse Lazio është një ambient shumë i vështirë për të huajt, jo vetëm për shqiptarët, por për të huajt edhe për italianët, po është në njëherë shumë i vështirë dhe këtu i referohem, po themi, me që e përmondi
iglitaren, sa herë ndodhte diçka që nuk shkonte, mbritën në një pikë ku dhe numrin personal të iglitares në tribunën e stadionit e mbanin tifozët si strishone, si banderol, ishe një lloj irritimi. Por marrë rastin tjetër të Hysajt kur shkoi te Lazio, këndoi gabimisht të vetmen këngë italiane që dinte ndoshta Partizanon, edhe u bë problem i madh dhe e trajtuan me zju zbutën gjërat edhe. Pra është ambient i vështirë. Se nuk e doni të huajt ose shqiptarët e Lazio, është pyetja. Jo. Dua ta pompoj pak. Ma guarda, il direttore sportivo della Lazio. Drejtori sportiv i Lazios, i madhi Iglitare ka qenë drejtor sportiv tek Lazio për 15 vite dhe ka patur rezultate të mëdha, kështu që nuk është absolutisht kështu. Më vjen shumë keq për këtë situatë të krijuar me El Saidin. Në sezonin 2022-2023 ai ka qenë shumë i mirë me Lazion. Viti i kaluar ka shkuar keq dhe këtë vit ka ndodhur kjo situatë që ju e njihni. Është një situatë që besoj do të zgjidhet në janar. E kuptoj. Mirë, dua ta t'i bëj një pyetje të fundit Julios përpara se ta falenderoj. Me Hysaj vet, ju keni komunikim? Keni bërë ndonjë koment me të? Ja ke shpjeguar ndoshta këtë jehonën e lajmit? Nuk e di. No, però penso jo, visto che in Albania por mendoj se duke qenë se ka ndodhur kjo gjë jo e bukur në Shqipëri, sigurisht që do të flas me shumë dëshirë, pasi dua që të mos ketë keq kuptime. Do isha i gatshëm para t'i tregoja dhe podcastin në radio, fjalët e mia të vërteta dhe kështu ai do ta kuptonte se është diçka as pak e bukur, është e saktë, është e kundërta. Julio, faleminderit që ishe pjesë e programit dhe që na sqarove deklaratën. Shumë faleminderit. Grazie a voi che mi avete dato la possibilità di chiarire questa situazione. Kënaqësia është e jona. Faleminderit të Julio që më dhatë mundësinë të sqaroja deklaratën që është keq interpretuar. Na pëlqen pak ta luajmë të dozën e racizmit ne jetë mirë apo vërtet Julio kishte lënë pak hapësirë për luajtur. Nuk mu duk. Fatu në dëgjova atë pjesën e podcastit se u kujdes të ma dërgonte të Julio dhe realisht kishte thënë në fakt futbolist shqiptar, nuk është se kështë që është shqiptari termi. Unë kam dëgjuar se në njerë, dhe më thënë, mënyrën se si e shpre ka pjesën e vetë dhe të dinamika e bisedës në njerë të tregon shumë. Unë kam lexuar atë që është për cilë nga media italiane, jo nga portalet Shqipëri. Në ato vënde ku unë lexova deklaratën e tij, e përsëris dhe njëherë që për mua ishte korrekte. Madje është fikse ashtu si thotë ai që, okay, Hysaj nuk është një top player, dhe vërteta kështu është. Ai mund të jetë një top player për kombëtaren shqiptare. Por jo një top player për të Lazio. Jo, top player është lojtari i Lazios. Dhe meriton, po jo një top player, kur themi top player, i referohemi në rolin, po themi që ka. Maldinit, Marcelos, lojtarëve të tjerë të nivelit. Dhe vërteta kjo është. Hysaj është një lojtar shumë i mirë. Absolutisht, s'po them te futbollisti kombëtarës shqiptare. Patjetër, dhe është shumë i mirë për kombëtaren shqiptare dhe ndonjëherë ky irritim i madh që vjen për Hysajin është sepse duke qenë se ka 10 vite që luan Serie A, luan nivele të larta, është nën kampion Italie me Napolin, është me Lazio nën kampion Italie, gjithashtu. Pritet shumë dhe pritet që ai të bëjë do e mos diferencën. Nuk është nga ata që bën diferencën, por është lojtar që jep kontributin e tij. Ndonjëherë e te pronë, ndoshta me vetë besimi, për kjo është tjetër gjë, si do mos në kompëtare. Ka kaluar një verë shumë të vështirë, pavarësisht e Europianit, të dukë sigurisht a i personi që shigjetonin të gjithë në gjdo moment, pas gjdo sfide, ditë të këshia mund të kënë gjithë futbolistët. Ti e di që unë arrita kuptoj. A se vëndushim të po. Që mënyra se si janë drejtuar, komentet të detyrohet një futbolist të mbylli rrjetet sociale, të hapi pastaj të bllokoj komentet, është sikur e ka të vështirë të jetoj qoftë klubi i tij, qoftë kombëtarja e tij që është po e them troç gjuna për një futbolist që po jep, po paraqitet, po ka një sjellje korrekte me qoftë me federatën, qoftë me klubin e tij e të tjerë me radhë. Pse është kaq e thjeshtë ta shigjetosh dhe ta masakrosh me komente negative? Sepse mendoj unë, Hysaj është lojtari i Lazios dhe i referohem te Lazio për shkak ka qenë edhe Lorik Cana, ka qenë edhe Trit Berisha e Tomas Strakosha.
dhe ndoshta kanë në gjykimin tim kanë pas pak më tepër leadership edhe ndoshta nuk u ka rënë rasti që të bëjnë po themi një gafa apo gabime që zgjasin shumë edhe komentohen shumë. Ne presim që vazhdoj ta them tifozëria shqiptare por shqiptarë ndoshta edhe ne gazetarët që hysej meqë luan në këto nivele, meqëse është në një nga katër kampionatet më të forta në botë, duhet pa tjetër të bëjt diferencën në çdo ndeshje të jetë absolut të shkëlqej dhe ndoshta të ketë dhe rendimenti që ka pas dikur se tani nuk është në ditët e ti më të mira, ju e thatë, të bëjt diferencën në kombëtare. Nuk është nga ta që e bën diferencën në kombëtare gjithmonë se bie shumë në sy, por nuk është asaj lojtar që meritoj aq shumë kritika sa që i ka ndodhur muajt e fundit. Sigurisht nuk po kaloj një moment mirë, qoftë edhe përfshi dhe klubin e vetë, sepse sot është jashtë listës dhe jashtë planeve të klubit, dhe merita një lojtari me përvojë dhe enturazhi ti është që kur mbrihet në situata të tilla shmangen këto situata, pra që ti e paraprin, hyse duhet të kishe paraprirë si kësaj gjës, edhe të mos ishte sot një lojtar që ka përfunduar në tribun. I tillë ishte rasti Lorit Canës. Cana ishte te Lazio gjithashtu, e kuptoi që u mbyll cikli në këtë klub, që diçka tjetër. Evitimi, ta tiki diku tjetër, të ndërpres kontratën. Unë mendoj që për nivelin ku luan, për moshën që ka, për vojën që ka dhe për atë që ka dhënë, ka pas patjetër që ka pas. Sigurisht pastaj që nëse do të qëndrosh në Itali dhe patjetër nivele të larta, kjo është e vështirë për hyjsaj në këtë moment. Është ajo që Cardona e ka përmendur, mund të shkonte në Turqi, mund të shkonte edhe në një skuadër tjetër. Ka për përshtypje për shumë futbollistë si Thomas Trakosha që janë të rinë në moshë, nuk e kanë pasur të vështirë faktin që okay, unë dua të luaj më shumë. Dakord, Lazio është një top klub, po unë po shkoj po luaj në Greqi sa dua minuta. Nuk është vetëm nuk është fundi botës. Okej, okay, shiko, është çështje para se lexon, është çështje personale pastaj edhe personale pastaj edhe çështje parash. Hyjsa është një nga lojtarët më të paguar te Lazio. Është afërsisht 3 milionë euro bruto. Është ka një pak 3 milion edhe gazetari i kolegu italian Cardone kishte përmendur që okay, ai ka i pak shumë të lartë. Po. Por politikën që po ndjek Lazio sot është diku afërsisht bruto 3 milion dhe për një mbrojtës krahu 32 vjeç që Tova, ka humbë vendin e titullarit, është e vështirë pastaj të gjesh minimalisht me të njëjtët parametra ose të përafërta financiare në një klub tjetër ku ti vërtet mund të luash, po atë japin aq para për themin Turqi? Ok, mund t'i japin Arabi, po mbase s'ka atë ambicie që shkojnë Arabi. S'ka atë dëshirë. Në Gjermani nuk e japin dot, në Spanjë nuk e japin dot. Faleminderit. Jetë mirë. Do ndalemi në një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë për të fokusuar tek takimi i Brukselit, aty ku krye negociatorët Kosovës dhe Serbisë do të bisedojnë e diskutojnë lidhur me të gjithë acarimet e kohëve të fundit, deklarata e Vučić që deri diku mund të ketë vendosur dhe Bashkimin Evropian në një situatë jo fort komode në këtë tryezë pas pak. Si ju thash më herët në Bruksel mbahet takimi mes krye negociatorëve aty të Kosovës dhe Serbisë, konkretisht zoti Besnik Bislimi dhe Petar Petković gjenden për një raund të ri bisedimesh në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Megjithatë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka përsëritur se ardhmja e Kosovës kalon përmes dialogut. Unë do të diskutoj për këtë çështje me zotin Muhamet Ajrullau dhe Artan Behramin. Faleminderit shumë të dyve që pranuat ftesën të jeni pjesë e Shqipëria Live. Përshëndetje nga Prishtina. Po e nis me zotin Hajrullau, pas vit e këtij Behrami lidhur me çështjen. Konkretisht zoti Hajrullau, un dua t'ju pyes, për çfarë ulen në dialog krye negociatorët kur duket sikur është thjesht një takim i radhës dhe asgjë për t'u zgjidhur, që në momentin që Kurti bën ato deklarata që bën, Vučić mban atë konferencë që mbajti të premten. Dhe Bashkimi Evropian jo fort i kënaqur me kaunën e të dyve, po konkretisht me Kurtin dhe se kuptoj pse, më thuaj. Absolutisht pyetje me shumë të drejtë. Dhe përgjigja mund të jetë edhe më drejt për drejt. Asgjë, pra, realisht dhe fatkeqësisht, nuk besoj që këto takime, të cilat edhe këy sotshëm do të sjellin diçka të re sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, për dy apo tri arsye kryesore. E para, sepse besoj që zoti Lajçak, zoti Borrell janë në shkuarje e sipër. Pra, zoti Borrell së shpejti do të lë pozicionin e tij si shef politikës së jashtme. Zoti Lajçak do të ketë mandatin e tij nëse nuk gaboj deri në janar të vitit 2025. E para, e dyta, mendoj që para zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fare dialog të madh nuk do të ketë. Gjithashtu fokusi i tretë në Kosovë janë zgjedhjet vendore parlamentare të shpallura për vitin 2025. Pra, nëse i marrim si dorela këto tri çështje,
e para që ka të bëj me atë që ju me të drejtë e shtruat. Pra, ason nuk e kam të qartë sot pse zëvendës kryeministri i Kosovës, zotri Besnik Bislimi, që është krye negociator, është në Bruxelles. Pra, ne nuk kemi informacione për kundër... Duket sikur të dy palët shkojnë për të bërë qefin Bashkimit Evropian, por nuk zgjidhin asgjë. Unë mendoj që këtu ka edhe diçka tjetër. Ata kanë me ditje, pra Artani e den se ka qenë në delegacionet e mëhershme, gjithdo vizit në Bruxelles, ka dhe me ditje, ka dhe beneficionet, e tjera, e tjera. Pra fatkeqësisht kjo po i kushton buxhetit të Kosovës, edhe në këtë situatë, ne jemi në momentin kur Kosova shënon, javën tjetër, Sidorella, një vjetorin e sulmit në banjë. Në datë 24, në Mosgaboj, apo jo? Absolutisht, është një qështje shumë rëndësishme për cilën ne kemi një atakuz, por nuk ka arrestim të Raduqishe dhe grupit të ti, tashmë terrorist të shpallur edhe nga prokuroria e shtetit Kosovës. Dhe unë mendoj që këtë takimi, nëse s'ka transparencë, nëse ne si media nuk e dim se qka është qëllimi këta takimit, nëse ne nuk... Unë e shok të si përpjekje për të mos vdekur totalisht dialogo. Pra, ma shumë e shumë realisht duke vdekur Ajrullau, sepse nuk flet ma askush për barveshjen të pashkruar të ohrit, nuk flet ma askush për dialog, ma dje flitet për një situatë edhe më të acartë se për para një viti mes Kurtit edhe Vučić. Ti vete the për pak ditë vjen data 24, një vit nga Banjska, dhe duket sikur që në momentin që ka ndodhur Banjska, ka marrë fund dialogu. Ju e keni parë, ne në telegrafi.com pak ma heret kemi publikuar komisionerët e ri, njerëzit ftyrat e reja të Bashkimit Evropian që do t'jenë nga tetori. Pra, në krye të politikës së jashtme do të kemi kryeministrin e tashme të Estonisë, komisioner për zgjerim do të kemi një Slovenë të ri. Pra, do të vinë njerëz të ri të cilët do të merren me këto çështje. Dhe në këtë fazë unë nuk besoj që Kosova, duke njohur edhe qeverinë tashme, nuk do të veproj tutje në dialog. Unë besoj që këtë takimi sotëm është saksisht ashtu që e thatë jo, për të knaqër të gjitha palët, që palët janë të ka, le themi, kështo, ka takime, ka lëvizje, po nuk ka asgjë konkrete. Dhe kjo fatkeqësisht do të vazhdoj, sepse unë e të pak të një përmenda ato tri qështje, pra, Kosova do t'i ketë zgjedhjet në vitin ashëm, zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe çka është më e rëndësishme do të kemi fytyra të reja. E kuptova shumë qartë, janë takime boshe sepse asnjëri nga këta persona nuk do jetë më në takime të ardhshme. Ishte më i qartë se kur. Do qëndrosh pak me ne Ajrullau se duhet të pyes pak Beramin, bërë mirë që ma kujtove në fakt, se jam shumë kurioz dhe Beramin as zbuloi disa nga parafaskena, çfarë ndodh në të tilla takime, momente tryezash, dialogu, momenti që takon ndërkombëtarët, çfarë ndodh konkretisht, që nga fillimi i ditës e deri kur përfundon ajo tryeza? Ti ke qenë pjesë e delegacioneve, prandaj ta bëj pyetjen. Po, takimet e tilla nuk janë shumë të lehta, ashtu që portretizon opinionin publik. Në fakt janë takime të vështira, sepse përfaqësues shtetit të Republikës së Kosovës gjithmonë përball e kanë një përfaqësues serb, i cili edhe me tutje e mohon masakrën e Reçakut, i cili edhe me tutje mohon masakrat në Republikën e Kosovës që janë bërë. Pra, në një farë forme, ti takosh me vrasësit e vëllezërve të tu, dhe takimet e tilla nuk janë as pak të lehta, janë në masë të madhe tensionuese, dhe për ata që udhëheqin një dialog të tillë, unë mendoj që është një presion i jashtëzakonshëm, sepse negociatat e tilla gjithmonë është edhe një barrë historike që e merr me vete kur shkojnë në Bruxelles, edhe paranancët e zotit Kurti, edhe zoti Kurti. Si ka qenë për Thaçin, për shembull, më shpjego për Thaçin, se ti aty ke qenë dhe i ke ndjekur nga pranë. Si ishte për të të ulej dhe të fliste me persona që kanë vrarë njerëz të popullit të tij? Ma dëshirë, zotë tha që kështë shkuar në një takim me president të Bashkimit Evropian për të negociuar në një marveshë për Kosovën, për të negociuar në një kredi për Kosovën, për të nënshkruar në një marveshë bilaterale që zhvillon në ekonominë e Kosovës. Mirë po, mendoj që barat të tila janë bara historike të cila zotë tha që asë një nuk ju ka friksu, ka shku me shumë vetëbesim në takimet të tila, ka shkuar shumë i fokusuar në takimet të tila dhe i koncentruar, sepse une
thash këtë pamin që kone ke për bol, po për mbajtja unë mendoj që në dialog është paka shumë e qartë, sepse Republika Kosovës asnjëherë nuk ka negociuar me Serbin, asnjëherë nuk ka negociuar me përfaqësuesër. Kosova, shteti Kosovë, gjithmonë ka negociuar me Bashkimin Evropian dhe sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, para se të shkohet në dialog, përcaktohen do pika të trasha në të cilat palët nuk mund t'i ka përdin dhe dialogu zakonisht zhvillohet gjithmonë në NATO, pa ka shumë di se çfarë negociohet. Çfarë shohim këtu ditë është vetëm një mirëmbajtje e dialogut, me që Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës besojnë thellësisht se në mungesë të dialogut gjithmonë do të ketë rritje të retorikës, gjithmonë mund të ketë potencial të konflikteve të cilat nuk i konvenojnë as Amerikës, as Bashkimit Evropian në rrethana gjeopolitike që gjenden me luftën në Ukrainë, me luftën në Lindjen e Mesme. Prandaj, ata do të synojnë që ta mbajnë gjallë këtë dialog, zotë Ajrullaj përmendë rrethanat politike. Cilin kujton ti, Behrami, si momentin më të vështirë në dialog dhe në tryez për zotin Thaçje? Ka pasur në një moment kulminant ose ndoshta të vështirë për të? Unë nuk kam qenë në të gjitha takimet me presidentin Thaçi, ka qenë për shembull zoti Çollaku, i cili ka qenë pothuajse në të gjitha takimet me të, dhe ai e din më përmbajtësisht se çfarë, nëse ka pas kriza të tilla, por bisedat e tilla nuk janë të lehta. Ju e keni pa për shembull arrestimin e Gjuriçit atëherë që ka ndodhur në Kosovë, pra kur takimet e dialogut shkojnë keq, do të thotë mund të ketë mande edhe raste të tilla të cilat pasojnë. Negociatat të tilla edhe për zotin Kuti edhe për zotin Bislimi janë të besueshme. Nuk janë as pak atraktive, ata nuk shkojnë me dëshirë atë, njëqysh nuk kanë shku as para rancit e ti atje, me që si që thash, nuk është vetëm kërë ke për bol, por është edhe kjo bara historike, mos me bëndë një gabim, me përfacu densisht interesat e Republikës e Kosovës, dhe kjo natërështë që e rritë adrenalinën, e rritë përgjësin, dhe nuk janë aqë të leta që është portretizohen këto në opinionin publik. Shë qartë, po. Shiko, dua ta kaloj pak bisedën të këzotë e Ajrullau për një fakt të vetëm. Në kuadrë të vetëm një muaj kemi parë blokim të Veriut, blokim të Kufirit, qoftë nga pala serbe, po ashtu nga pala në Kosovë, më pas shë deklaratat forta me 7 pika dhe kërkesa nga ana e Vučić, pastaj shë një reagim të ndarë mes institucioneve, kryeministri Kurti e mendon ndryshe, zonja Vjosa Osmani në rolin e presidentes, po ashtu e mendon ndryshe. Ndjen një farë klime të acartë në Kosovë dhe si arrin të lexosh politikisht? Politikisht do të acarohet edhe më shumë në të ardhmen. Jemi në fazën e... Me skujt, acarohet me skujt. Kush me kë? Perspektive politike, absolutisht, sepse tashmë jo zyrtarisht fushata zgjedhore ka fillu. Partit do të shtrëngojnë, le themi, subjektet të tyre politike. Do të kemi akuza dhe kundër akuza të cilat realisht me non shkor 2025 do të harrohen, gjithçka do të nisë pasaj nga zero. Kjo historikisht ka vazhdu kështu në Balkan, në përgjithësi, dhe do të vazhdoj edhe në të armën. Mirë, po ajo që farë dua t'i potencoj 2-3 qështje, të cilat i përmenda shkarazit e pjesa e parë, ka të bëjnë në relacionin e Serbisë dhe Kosovës dhe dhe themi një farë imazhit të cilin Serbia po të nëton të luaj në aspektin ndërkomtar. Mos harojmë, fillimisht Serbia edhe për kundër faktit që një vetë pasull me terrorist në Bojnsk nuk e ka arrestuar Radojqishin dhe grupin e ti, pra në njën Serbia vazhdon të jetë dhe themi e ledhatuar edhe nga Perëndimi, edhe nga Bashkimi Evropian në relacion me Kosovën, sepse Kosova fatkeqësisht edhe sot është në masat e Bashkimit Evropian, edhe ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë me ato masa. Në anën tjetër, Serbia vazhdon të takohet edhe në kohën, pra ne kemi parë zotin Aleksandar Vulin, në njeri i afërt i pushtetit në Serbi edhe i Aleksandar Vučićit, që mban takime me Putinin në kohën kur këtë Perëndimi është në përkrahje të Ukrainës, njeri i dytë i qeverisë Serbisë shkon në Moskë,
apo në Rusi, apo në vendet e afërt aty Rusis, ku Putin e mund të vizitoj dhe takohet. Dhe në anën tjetër del me pika të cilat nuk janë në risi për neve në Kosovë. Ato pika fare nuk kanë në risi me realitetin. Se nuk ndryshon asgjë pra për të ardhmen. Dhe po ti pyesësh serbët lokal, njerëzit me cilët ne kemi kontakt me gazetarët, ata nuk është se i vuajnë vërtet mbi kuriz të gjitha ato që thot Vučić. Pra, njerëzit duan të jetojnë si të gjithë të tjerët, kanë problemet ditore, inflacioni lartë, pagat e larta, problemi i çështjeve ditore, edukimi, shkollimi. Pra, nëse i pyet serbët lokal në të gjitha komunat e Kosovës dhe në pjesën veriore të Kosovës, i kanë problemet e njëjta me të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Prandaj edhe këto 7 kërkesat e Vučićit duken absolutisht jo reale në këtë situatë, por edhe përpjekje për të pozicionuar Serbinë si pal e cila është pro-dialogot, si pal negociuse dhe për të vendosur Kosovën në një pozicion i cili realisht shihet që Kosova është ajo që po bën veprime të njanshme, Kosova është ajo e cila realisht po shkel të drejtat elementare të serbëve në Kosovë. Dhe kjo po ndodhe edhe për fajin që qeveria Kosovës, unë e kam thonë në vazhdimësi, së bashku edhe me ju në të kaluarën, që qeveria Kosovës duhet të jetë më transparente në veprime, në të gjitha kërkesat dhe le të themi veprime që bëhen edhe në pjesën veriore të Kosovës. Jo për të marrë lejem. Jo për të marrë leje që e tha dhe kryetari kubendit, zoti Konjufca, sepse nuk mendoj personalisht që Kosova duhet të marrë leje për veprime në shtetin e saj, mirë po ka çështje të cilat si çështja e urës, për të cilën kërkohet një bashkë veprim. Ura Ibrit, po se këtu Kosova mendojnë që kjo është një çështje që na përket vetëm ne dhe s'kemi pse të pyesim Kosovë, Serbin. Çështja e urës është çështje e sigurisë. Nuk është vetëm çështje politike, sepse ato që nga vit. Por pretendimi i qeverisë së Kosovës është që ne s'kemi pse i marrim dorën Serbisë dhe ta pyesim se çfarë bëjmë me urën e Ibrit, sepse është një çështje që na takon ne, ndërkohë që duan t'ja bëjmë pjesë të dialogut. Jo Serbisë, Serbin po e lëm anash. Bashkimin Evropian, ndërkombëtarët. Këtë pyesi Kosova për çështjet e veta, këtë pyesi Kosova. Jo, Kosova duhet të veprojë ashtu si ka vepruar deri tash, të respektojë Kushtetutën e Republikës Kosovës. Kjo i bie që edhe çështja e urës duhet të hapet, mirë po, unë nuk mendoj, edhe besoj që ju e ndoni mendimin me mua, që shefi i shtetit më të rëndësishëm të CIA-s amerikane vjen në Kosovë dhe flet për çështjen e urës. Nuk besoj që ka ardhur në Kosovë për çështjen e urës, si Dorela, dhe ju e dini këtë. Prandaj unë po mundohem ta zbërthej, sepse ne jemi duke jetuar në një situatë ku gjeopolitikisht trazirat. Akt akuz për 45 persona me Styre dhe Radojčić. Çfarë ndryshon? Shumë mirë që ka ndodhur dhe duhet ta themi këtë, sepse nuk ka logjikë që një vit pas, kur figurat, kur njerëzit kanë qenë, kur armatimi ka qenë aty, kur është vrarë polici i Kosovës, të mos ketë akt akuz për një grup i cili realisht le të themi ka pas tentativa për ta jo sulmuar vetëm policinë e Kosovës, por të vendosë deri te ura Ibret dhe fatmirësisht më në fund ndodhe. Unë mendoj që shteti këtu nuk duhet të përzihet politika, sepse institucionet e drejtësisë duhet ta kryejnë punën e vet në aspektin profesional. Më mirë të kemi një akt akuzë pak më të vonshme e më profesionale, se sa një akt akuzë të shpejt edhe të dobët dhe pasaj të mos mbetet asgjë nga ajo akt akuzë. Behrami, në një vit, data 24, fatkesir shënon dhe një vit nga sulmi i Banskës. Shetë të ketë progres apo regres në çështjen e dialogut, marrëdhënien me Serbinë, apo edhe marrëdhënien e vetë Kosovës me ndërkombëtarët, konkretisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në fakt, janë dy momente, unë mendoj që kanë ndryshu krejt dinamikën dhe ka një përbysje dhe të paradigmës në veriu në Kosovës. Është momenti i parë kur polici Zymberi bjen dhe vritët në përpjekje për të shtri autoritetin atje dhe vendosër doganat e Republikës e Kosovës, dhe momenti i dytë është kësulmi i Banskës ku është vra polici Bunjaku. Unë mendoj që këto dy momente e kanë ndryshu rëndësisht situatën e veriu në Kosovës, me që pas sulmit të Banskës, gjdo akcion
i policisë së Republikës së Kosovës në veri ka qenë legjitim edhe në sytë e ndërkombëtarëve. Po të kishin ndodhur aksione policore bastisje vetëm 2-3 javë para Banskës, unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare do të reagonte, do të bi reagonte njëjtë si për urën e Ibrit. Por ajo që ndodhi në Banska e përshfaqe edhe njëherë përpjekjen e një rezhimi në Beograd, i cili asnjëherë nuk ka heqë dorë nga agjenda me të cilën ka hyrë në luftë viteve të 90-ta, ka ndryshu vetëm teknikat. Dhe kjo e ka forcu pozicionin negocius të Republikës e Kosovës, e ka bë të mëndshëm edhe hyrën më të letë të policisë e Republikës e Kosovës në përshtëpi të serve ku është dyshu që ka pas armatim, dhe unë mendoj që kjo ka bë edhe më të letë edhe shtrirje në farforme edhe të sovranitet në Republikën e Kosovës. Pra, kë rasti i Banskës, sa do që ka qenë edhe kriminal, sulm, terrorist, përpjekje Serbisë për me shkut veriun, për me dominu, për me destabilizu, fundi ka të regu që kjo në një farforme e ka vendosë Kosovë në një pozicion të mirë negocius. Por kjo nuk do të thot që ne duhet të shkojme aq largë tash dhe që të këtësojmë ardhendit, sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me të cilën kemi pasur koordinim të vazhdueshëm. E kuptoj reagimet në qeverinë e Republikës së Kosovës, hezitimin e tyre për të shkuar në dialog derisa Radojçiçi nuk arrestohet, i cili mbahet edhe me tutje, i cili mbrohet edhe me tutje nga Vučići. Ju e dini që Serbia e ka një traditë për mbrojtjen e kriminalëve të tyre, ka stërhu Mladićin, ka stërhu... Atëre, çfarë sensi dhe kuptimi përbën Berami, fakti që ti shpall një akt akuz si prokurori e posaçme edhe speciale në Kosovë në momentin që Radojçiç mbrohet nga Vučić? Për çfarë po shpall atë akuz kur nuk bën sens, as ndërkombëtarët nuk ndërhyjnë që ai të vendoset për para drejtësisë, Vučić vetë thotë që Radojçiç nuk ka lidhje me sulmin, Radojçiç vetë vazhdon dhe jeton i lumtur në Serbi, për çfarë sensi bën të shpallësh një akt akuzë? Se okay, unë jam dakord me Irulam që thotë ishte gjë shumë e mirë, po ku të çon? Të çon atë ku duhet. Unë mendoj që procesi i paanshëm çfarë ka karakterizon gjysinë e Republikës së Kosovës do të monitorohet edhe nga bashkësia ndërkombëtare, duhet të jetë një proces i cili në fund do ta tregojë atë që e themi çdo ditë në studio që Radojçiç ka bërë akt kriminal në Republikën e Kosovës, ai do dënohet si e mbrojtës, si se mbrojti Vučićit, dhe një proces i tij, pra gjithësor, e legjitimon krejt përpjekjet e qeverisë së Kosovës për me shtri autoritetin atje, por edhe legjitimon kërkesën e qeverisë së Republikës Kosovës, shtetit të Kosovës, për të akuzuarit në fjalë. Pra, ky proces duhet të ndodhë me që bashkësia ndërkombëtare i beson sundimit të ligjit. Pra, ata e marrën shumë seriozisht sundimin e ligjit. Ata janë të shkëputur nga narracioni i Ballkanit ku gjyqi bëhet në shesh, ku gjyqi bëhet nëpër studio televizive, ky është kriminal, ai është hajnë. Okay. Pra, ata i besojnë një procesi gjyqësor i cili duhet të përfundoj. Prokuroria ka bërë mirë që ka marrë kohë me që ka krijuar një akt akuzë e cila shumë profesionale, e cila ka bashkëpunu me bashkësinë ndërkombëtare për këtë akt akuzë, dhe kjo akt akuzë është edhe një letër në dorën e delegacionit kosovar në negociata që i zhvillojmë në Bruxell. Kosova asnjëherë nuk duhet të fuqishohet. Nuk është e parë që Kosova shkon me letra edhe me të gjitha fakte, se nuk besoj që ka nevojë dikush te Bashkimi Evropian që të shkojë bislimi me dokumentat të akt akuzës që ta kuptojë se çfarë vendimesh janë marrë. Unë e mendova pak më ndryshe, do thotë nuk ka nevojë që të shkojë me akt akuzë atje, por ti je pak institucional se unë Beramin në këtë rast. Akti në Banska është një akt që ka përmbys krejt situatën në veri në Kosovë. Edhe të gjithë dialogun. Edhe gjithë dialogun. Në gjithë politikën rajonale. Qa është më rëndësishme e ka ndryshu formën fizike në veriu në Kosovës, dhe kur ti e kontrolon teritorin, ti e kontrolon edhe narracionin e negociata. Po ne tani, okay, është kuat që të, veç edhe një gjë, cilë, është koha që këtë sukses që kemi bo, mos ta përmbysim, sepse ne, Ilirë Dardanët, kur të nadel Shqiponia nga gjokësi, dim të abëm edhe këtë. Pra, tani duhet të jemi shumë racionale dhe të shfridzojmë këtë. Kosoa nuk guxon të ikë dialogët. Kosoa nuk guxon që Serbia të mbetet në tavolinë dhe Kosova jashtë tavolinës. Pra, doparimet që kanë ekzistuar tash 2-3 dekada duhet të vlejnë edhe sot, edhe në këto rrethana, për me qu fitoren deri në fund, sepse Banska është një momentum i cili krijon parakushte për fitore, po fitoren duhet ta bëjmë ne dhe ajo bëhet edhe në dialog. Faleminderit shumë Behrami, shumë faleminderit Harullau për kohën tuaj.
Bremir Berami që e mbyllë matë Shqiponjën që del, por duhet të dishtë dhe ta përfajsosht të ke fundit, se jo vetëm, vetëm pikërish pra, po duhet përfajsuar dejnësisht, jo të gjdo kush ja del do të, së do mos kërësh në tryez në ndërkomtare, ndaj duhet kujdes për këtë pjesë. Faleminderit shumë të dyve, shumë faleminderit për kohën. Publicitet do të kthehemi përsëri bashkë, do të flasim lidhur me atentatin e dytë që u bë Donald Trump. Kush ishte personi i cili u ndal pas 12 orëve, çfarë përfaqëson ai, por mbi të gjitha, çfarë pasoja është sjell në rritjen e sigurisë ndaj kandidatit për president? Siç u thash edhe më herët, do ndalemi të flasim për atentatin e dytë ndaj kandidatit për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ajo që do doja në fakt të theksoja ka të bëjë pikërisht me videon që jeni duke ndjekur në plan të parë të momentit të arrestimit të personit i cili ka kryer aktin që edhe njërë tjetër është dalë të frenohet dhe forcat e sigurisë kanë kapur gjithçka në moment për të mos e bërë të realizoj plani i tij. Të paktën në fillim u dyshua dhe mendua se gjithçka kishte ndodhur në afërsi të zonës ku luante golf kandidati për president Trump. Megjithatë, më pas kanë lindur pikpyetje të mëdha, kjo për shkak të nacionalitetit të personit që është ndaluar, por mbi të gjitha edhe mënyrës se si jetonte, preferencat e tij politike, Ukraina po ashtu dhe lufta e Ukrainës me Rusin janë në këtë mes, por për më tepër sa i takon qoftë masave të sigurisë që edhe njëherë tjetër rriten për Donald Trump, pat një reagim Leonit kujtoi edhe të presidentit aktual të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Biden, i cili tha se është e papranueshme që politika të arrijë në të tilla nivele urrejtjeje nga njerëzit të cilët dëshirojnë të sulmojnë kandidatët për president. Sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa Biden janë të angazhuar për rritjen e masave ndaj kandidatëve, por vlen për të theksuar se kjo është era e dytë brenda pak ditësh që Donald Trump edhe një herë tjetër është në po themi fokusin e këtyre lajmeve. Ndaj unë do doja të përshëndesja ish kapitenin në policinë e New Yorkut Lutfi Dalipi, të cilin kam deri në fakt ta kem në program. Zotë Dalipi, faleminderit për kohën tuaj. Ne ju përshëndes. Përshëndetje, mirëdita sini. Ne ishim duke ndjekur video dhe do doja një koment nga ana juaj nga ajo që keni mundur të mësoni lidhur qoftë me personin në fjalë, po ashtu edhe me ngjarjen. Sa e drejtë për drejtë ishte një AK-47 është gjetur dhe ju pastaj do ndihmoni me termat e tjerë dhe sa lidhje ka realisht ky person me një sulm ose atentat tjetër ndaj Donald Trump. Më shpjegoni ju. Po kjo ishte incidenti i dytë që ishte me Donald Trump. Ky ishte një gabim që për troll nuk kam pas me kanë dhe pjesën e jashme të fushit të golfit. Në New York ne përdorim kamera me sensoret të nxehtësisë për të zbuluar njerëzit në zonat e mbylluar në pemat. Përveç saj kemi patrolla me qenë të mësuar e me policë me makina rrethit që çdo gjë që çdo send me unot i kemi njerëzit aty. Pra, është çdo gjë e vëzhguar nga kamerat dhe për këtë arsye ja kanë dalë ta neutralizojnë në moment të parë, që në momentin që kanë parë armën, është ndaluar çdo gjë, po më thoni. Po, atë çdo gjë atë ishte afër 70 metra lart kishte hik ky me makinë. Ai kishte shkuar për mrapë me helikoptere, policë lokal jo afruan, atë armën e kishte lënë ai aty ke golfit, nuk e kishte armën në makinë. Shiko, zotit Alipe, se jam kurioze, ne jemi duke ndjekur edhe videon. Më shpjegoni pak se për cilin person bëhet fjalë, cilat janë detajet që keni mundur të mësoni, apo edhe që mediat atje kanë vendosur në fokus të person, lidhja e ti me Ukrajinën, pas sa orësh u doltën, ja dolën të neutralizoni dhe të ndalonin këtë person, dhe cilat kanë qënë komentet që a i vetë mund të ketë bërë kur është marë në pytje? Më falë, thujë në njerë se këtë njeri mre një orë të talunë. Qëfar komente, sa orë kanë kaluar që nga momenti që është ndaluar? Mrena një orë. Për një orë është ndaluar ky person në videon që jemi duke ndjekur. Okej. Çfarë lidhje ka ai me Ukrainën? Por Ukraina atë sot flas si çfarë mendimi ka pas ai, vetëm ky ishte kundër Donald Trump, vetëm çat fjalë dim ende FBI dhe Secret Service e bojnë investigation të shofin çfarë mendimi ka pas ky. E kuptoj. Komente të bëra nga ana e ti nuk është se ka pasur përveç faktit që nuk pëlqen Donald Trumpin. Po, vetëm që ene familja atit, ene duke kam pëlqy Donald Trump, ka qenë kundur atit, ka qenë vetëm për Biden e në Kamala Harris. Ka vepruar i vetëm apo në grup? A, i vetëm. Ka qenë i vetëm, edhe në momentin që është ndaluar edhe gjithçka tjetër. Për çfarë lloj arme, për dorte, çfarë lloj arme bëhet fjalë? Kjo ishte SKS armë, si AK-47, armë që i mundë është pi 100 metre, pi 200 metre ljarkë.
E kuptoj. A ka pasur informacion nëse realisht ka qenë në fokus Donald Trump apo mund të ketë pasur përplasje të tjera rreth asaj zone? Është e sigurt që ka qenë dhe është nisur për Trumpin? Sigurt ishte 100% ishte për Donald Trump, që ishte sigurt e pritte ato. Ishte ato ai 12 orë, pim 2 natës ishte ato e pritte. Sikur të afrohet Donald Trump. Pra, ky person qëndronte prej 12 orësh në pritje në atë zonë në fushën e golfit, duke pritur Trump në mënyrë që ta qëllonte me armë. Po. E kuptoj qartë. Të lutem, më shpjego pak, cilat janë masat që merren për kandidatët për president në kohë fushatës, sidomos mbas kësaj që ka ndodhur me Trump. Pra, që nga siguria deri tek bodyguardët personal apo edhe vetë shteti, çfarë masash merr? Po. Në New York, një shefi i Secret Service takohet me shefin e departamentit policisë lokale. Në New York, ai shefi është me Division of Intelligence. Ata së bashku diskutojnë të gjitha elementat të sigurisë në çdo ndodhje. Në çdo situatë ka gjithmonë Secret Service, polici lokal, helikoptera dhe ambulanca që udhëtojnë me presidentin. Në qytetin New York, ne i afruim Trumpit të njëjtin nivel të sigurisë si Biden. Për qëra gjojë, ne e përdorim pengesa, kanalizimin i sigurujem, kutat postarit i sigurujem, kazanat e bëtërinëve i sigurujem, vendosin kamiona që të plakumojnë qarkullimin, ofërsim me robat civil kimi, snipers, përdorim helikopter, ne vendosin më shumë se nishin polis, sergeant, toger, kapitan dhe shefa që të rëthuim vendin. Pra i gjithë shteti është deri diku i angazhuar me mbrojtjen e kandidatëve. A kujton ndonjë rast të ngjashëm që mund të ketë çuar të gjithë shtetin në këmbë si ky Donald Trump? Unë kujtoj qoftë ato që ndodhi ditë më parë, po edhe këtë rastin e fundit. Kështu raste për kimi pas raste, por unë përsërisht nuk kam ndodhe për para situatë të vështirë, sepse planifikojmë të kimi më shumë policë me ndojmë që na duhet. Gjithmonë kimi marë mase nevojshme. E kuptoj. Shiko, duhet të të bëj dhe një pyetje të fundit për para se të të falenderoj për ndëryrën Dalipin në program. Edhe e vlerësoj shumë fakt ndëryrën tuaj, sepse jeni edhe i fushës edhe mund të nga shpjegoni më shumë. E njëta gjëndodhë edhe për Kamala Harris, ka dhe ajo të njëtën mas sigurie dhe nivel sigurie si Trump, pavarësisht se nuk ka pasur sulme ndaj saj? Ajo Kamala është vice president, ajo ka nivelin mandoj se Donald Trump, se president Donald Trump është... Nuk është president, po. E kuptoj, pra, ajo si zëvëndës presidente ka një nivel më të lartë sigurie se sa Trump që është thjesht kandidat. Po, ama çdo qytet në Amerikë e kanë nivele ndryshi. Secret Service e kanë nivele në atyve, e në zonë New York, Florida, Kalifornia, Texas e kanë nivele ndryshi. Në New York, si Kamala Harris, si President Biden, si Donald Trump, i njëti nivele u ofruim. Cilat janë shtetet më të vështira për të kontroluar apo menaxhuar, ku haset më shumë vështirësi nga forcat e sigurisë? Jo këta shtetet më të vogla që i kanë polis më pak. Në New York ne kemi polis afër 2000 polic. Shembull në West Virginia, në Oklahoma kanë më pak polic që i morën të përdorin. Është më vështirë të sigurojsh kur ke 100 polic edhe kur ke 2000 polic. Ne si ushtrimi këto në New York. Si është komentuar në SBA, në media, nga analist, gazetar, apo edhe politikan të tjerë kjo sulmi dytë ndaj Trump? Kretja në të bashku që i kjo nuk ka shansë të ndodhët në Amerikë. Është një gabim të madhë që i ka ndodhë këto. Kretë si Republican, si Demokrat, mendojnë se kjo është gabim. A kuptoj. Dalipi, faleminderit shumë për ndëryrje në program sot. Ishte kënaqësi, shumë faleminderit. Doja edhe njërë mendimin e regjisë të shojmë pak video në momentit kur është ndaluar personi i cili kreu, ose donte në fakt kryen të një atentat ndaj Donald Trump, ka qëndruar si shtregoi Dalipi, ish kapiten i policisë në New York, ka qëndruar 12 orë në një zonë pranë një fushë golfi, ku Trump më pas është paraqitur dhe pas 12 orësh nga kamerat asaj zone, Dalipi na tregoi që ka shumë kamera në përreth këtyre zonave, dhe është vënë re një AK-47, që në momentin që është vënë re, është neutralizuar nga forcat policore dhe brënda një ore, për 60 minutash, është bërë i mundur edhe ndalimi i këti personi. Është hera dytë, brënda 25 ditve, që Trump kalon një situatë të këti lojë, diçka më e letë kjo këtë herë, në krahasim atë që ndodhi në Pensilvani, por duket se problem janë shtetet e vogla, aty ku dhe numri efektivëve të policisë dhe masave të sigurisë është më i ulur. Mirë, ne kemi mbritur në fund, bashkë do të shihemi sërish nesër për tema të tjera në orën 12:45. Bashkëmirupafshim.